Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Ky është emisioni i parë, zot Lybonja Ngadal. Ky është emisioni i parë i edicionit të tretë të pa ekspozuarit. Emisioni do të transmetohet duke filluar nga mbrëmja e sotme, nga momenti që unë po flas në televizionin News 24. Në fakt, shumë ditë më parë ne përgatitëm sipas konceptit dhe formatit të emisionit tonë, ne përgatitëm një material të zgjeruar për fitoren e kandidates Hillary Clinton në zgjedhjet e Amerikës që sapo mbaruan. Fakt, këtë gabim nuk është se e bëm vetëm ne. E bën gazetarët amerikanë, e bën gazetarët e të gjithë botës, të cilët ndryshe nga detyra që kanë gazetarët në këtë botë, që të informojnë publikun e gjerë, u zhytën më shumë të dëshira e asaj të dëshira që ata kishin për atë që duhet të ndodhte. Dhe në fakt, gabuan të gjithë. Gabuan sondazhistët, ata që shpesh nuk kanë gabuar në botën e sondazheve, gabuan gazetarët, gabuan televizionet mëdhenjë dhe shumë prestigjioz. Dhe ne, 24 orën parë, na urëzua filmi që ndërtuam për Hillary Clintonin dhe për raportet me Shqiprinë, sepse ajo ka qenë sekretare e shtetit e tjera elementë të cilët ne i rëzuam dhe ndërtuam një subjekt tjetër me presidentin e ri të Shtetit Bashkuar të Amerikës, me Donald Trump. Donald Trump pra është presidenti që ka çuditur të gjithë botën. Askush nuk mendonte që ai do të ishte presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Fakt, ai është sot i tillë. Materiali që do të ndiqni është një raport filmik, është material që me një vëzhgim fare të hollë, ne mund të kuptojmë pse ka fituar Donald Trump. Le ta ndjekim raportin filmik dhe të kthehemi në studio me të ftuarit e mi të cilët do të jenë. Zoti Fatos Lybonja. Mirëmbrëma, zot Lybonja. Mirëmbrëma, mirëse u gjeta. Mersi që faleminderit. Jeni kthyer në emisionin ton. Pak me vonesë, por zoti Henri Çili. Mirëmbrëma dhe urime për edicionin e ri. Falenderoj dhe unë ju. Zoti Andi Bushati. Që nuk është kthyer këtu, kam qenë. Ky ka qenë. Ndërkohë kemi dhe kryetarin e nismës. Ne kemi bërë një grup kështu oligarkik në media. Kryetarin e nismës Libra. Zotin Ben Blushi. Vanohet pak, punë të partisë re, zotin Çili, krijimet e reja, sigurisht duan punë dhe punët. Të ndjekim raportin filmik dhe të kthehemi me njerë në studio. So, ladies and gentlemen, it is my honor and my privilege to introduce to you the President of the United States, Donald J. Trump. Sorry to keep you waiting. Complicated business. Complicated. I've just received a call from Secretary Clinton. The only force strong enough to save our country is us. Është një turp i madh për Amerikën dhe është një pikpyetje e madhe për gjithë qytetërimin tonë. Vetëm se nuk është pagjasa që ai të bëhet presidenti i Amerikës. Po, nëse bëhet fatkeqësia e amerikanëve, fatkeqësia ime. Marrëdhënia e Tiranës me shtëpinë e Bardh do jetë marrëdhënie e vështirë. Nuk ka problem sepse tipa si ai ka për të zënë këto. This corrupt establishment is you, the American people. Donald Trump është kërcënim për Amerikën dhe nuk diskutohet që është kërcënim edhe për marrëdhëniet shqiptare amerikane. Çe i bie? Çe i bie që mos e dhënë Zoti që amerikanët ta zgjedhin president, sepse do të ishte një
president që do t'i bënte dëmet në Amerikës dhe sigurisht do t'ishte një kërcënim real për marrëdhëniet shqiptare amerikane. Is trying to stop us is the same group responsible for our disastrous trade deals, massive illegal immigration, and economic and foreign policies that have bled our country dry. America, it's a shining city on the hill, and purposes that we are listening from Donald Trump are really frightening and are really undermining what America is in our eyes. God forbid, I think would harm a lot America and would harm a lot the democratic world, because he, at the end, will have to do at least some of the things he's saying he will do. And then, of course, it will be very, very harmful. And I very much hope, in the meantime, he'll be able to learn more about the world, to learn more about Muslims, to learn more about how there are very proud communities and people, independently from their religion, independently from their ethnicity, that live with the values America represents and protect these values, even with through sacrificing their kids in wars together with America. He's a nasty, nasty guy. He's a liar. This country for you, and we will make America great again. U mendoj se presidenti Trump është një president vizionar dhe shikon përpara dhe ka fituar për të bërë gjëra të rëndësishme, sepse asnjëherë nuk ka patur një ndryshim në raportin ndërmjet dy vendeve, dy shtetet tona, pavarësisht nga ndryshimet e vazhdueshme në Amerikë, të presidentëve, të administratave apo në Shqipëri të qeverive, të kryeministrave, të presidentëve e kështu me radhë. Kjo është një partneritet shumë solid, strategjik, afatgjat, dhe në këtë drejtim unë besoj se të gjithë kemi se çfarë të mësojmë dhe se çfarë të kontribuojmë. Presidenti i zgjedhur Donald Trump, urimet më të përzemërta në emrin tim, në emrin e demokratëve shqiptar, të djathtës shqiptare, të opozitës shqiptare, dhe jam i bindur të shumicës dërmuese të shqiptarëve për zgjedhjen e tij si president i ardhshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë jam shprehur kundër Donald Trumpit si kandidat, sepse më kam prekur si shqiptar, si qytetar i këtij vendi, edhe si kryeministër, deklaratat për Kosovën, për muslimanët, për emigrantët, dhe nuk jam i vetëm, për kundrazi, jam i pikuj në detin e prononcimeve të pafavorshme. Ky pra ishte raporti filmik, prezantojmë zotin Blushi, cili erdhi me pak vonesë, besoj nuk ishte trafiku. Vetëm trafiku. Punë të vështira më uroi. Është vetëm për shkak të trafikut. Nismën libra që ju sa për keni krijuar. Besoj edhe miqtë e mi të cilët
Nuk e keni uruar, besoj. Të dhim blush. Ne urojm suksese. Suksese dhe... Faleminderit. Zoti Lubonja. Po. Në fund të raportit filmik, Donald Trump thot, kur e mendon, unë kam patur një jetë të thjeshtë. Përse drejqin më duhe kjo? Përse i duhet një njeriu si Donald Trump i presidenca e shteteve të bashkuarat Amerikës? Ti e shtrove pak si kur aji... A i kështu thot? E ashtu e thot, po pastaj nuk e the atë se qa vazhdon dhe ne nuk e të gjuhen qa e vazhdon. Do më thënë... Në atë duket sikur ai po bëhet pishman, po ai s'është pishman se deri në fund ai luftoi për fituar. Unë mendoj që në fund fare ai e ka vazhduar bisedën sepse njeriu nuk është një qenie vetëm individuale që shef interesin e vet, po është edhe qenie që kërkon përfaqësoj për shumë arsye, qoftë për ambicie apo qoftë edhe për mision, varet. Në këtë kuptim, mendoj që është një... Tashi, se ti kjo pyetja jote është pak kështu si batut, në fakt. Ja, është... Ndërkohë që... Donald Trump i ka folë. Ndërkohë që... Mos harrojmë se fitore e ti është konsideruar si... Është njeri që nuk vjen nga asnjëra nga dy partitë e mëdha. Është njeri që... Po, tashi, mua të them të shpët, se qaj, si mendoj unë se qa është. Po, pyetja ime është e përgjeshme në këtë pikpamje. Prerë të parë në këtë mënyrë, që fiton zjere. Është një outsider. Se kështu ka njërë për të një outsider. Një, po, unë deshta të them këtë, që fitore e ti, sot në botë, krahasohet me rënën e murit Berlinit, dhe me 11 shtatorin, për impaktin që do t'i japë botës. Dhe unë mendoj që ky është thelbi i diskutimit të pjesës parë që do bëjmë ne. Pse? Sepse njerëzit ndoshta se kuptojnë. Nuk është si asë kusi u ndrua Bushi me Obamën, për shembull. Sigurisht. Asë të ndryshime. Apo Clintoni me Bushin. Është një ngjarje shumë e rëndësishme. Një nga mbështetësit e ti në Europë, Marine Le Pen, tha këtë fjalë, që ishte interesant. Tha, në frëngjisht e tha, se pa la fin du monde, se la fin d'un monde. Nuk është fundi i botës, por është fundi i një bote, i kësaj bote që kishim dërë tani. Domthon, kjo është shumë e rëndësishme për t'u analizuar, mendoj unë. Dhe ç'është Trumpi me këtë botë të re dhe ç'ishte ajo botë e vjetër, është debati i gjatë. Domthon, tash unë nuk dua t'ju lë radhën dhe të tjerë dhe pastaj mund ta shlloj se pse është kështu. Në qoftë se do të mbyllësh ta zhvilloj, mund ta zhvilloj. Kemi një set rëndësishëm pyetjesh në këtë pikpamje. Zoti Blushi, ju sinqerisht a kemi menduar për një çast, qoftë edhe një çast të vetëm, që Donald Trump do të fitonte? Jo. Nuk kam besuar deri në fund që mund të fitonte Donald Trump. Edhe kjo e bën më të habitshme ato që ndodhi në Amerikë. Sepse në të ndryshë, ne ishim mësuar që profesioniste dhe Hillary Clinton ishim profesioniste, ka 20-30 vjetë në politikë, gade. Maja më të larta, e vetëm për shkak se ka qenë bashkëshorte e presidentit, ka qenë sekretare shteti, ka qenë senatore. Dhe për shkak të figurës rokamboleske, nuk disin të quaj, të Donald Trumpit, të paktën në këtë pjesë të botës jetojmë ne. Sepse jam i bindur që Amerikanët, me sa duket, nuk kanë menduar për Donald Trumpin atë që kemi menduar ne. Edhe këtu mund bëj parantezë se si filtrohen ngjarjet që ndodhin nga Japonia deri në Amerikë përmes shtypit ndërkombëtar, i cili në fakt është një pikpyetje edhe në rastin e zgjedhjeve në Amerikë. Sepse një nga arsyet të cilat që i kreditohen fitores Trumpit është edhe fakti që ishte totalisht kundër elitës mediatike. Dhe ata ishin gjithë kundër ti. Do më shifja në tre javët e fundit të gjitha sondazhet, e vetëm një gazetë jepte sondazhe konstante për fitoren e Donald Trumpit ishte LA Times, një gazetë shumë konservatore e Los Angeles. Të gjitha të tjerat, CNN, ABC, do më gjithë mediat e mëdha amerikane, jep një fitore Hillary Clinton. Dhe kjo sigurisht bindi këtë pjesë botës ku jetojmë ne, se fitoria saj ishte më e lehtë, për arsye sepse humbi, natyrisht mund t'i, ose pse fitoi Trumpi, mund t'i themi një gjë, mund t'them, që është e çuditshme,
të analizohet se si ka mundësi që të varfrit e Amerikës, se me sondazh dhe me statistik, njerëzit më të varfër në Amerikë, Amerikanë, jo Afroamerikanë apo Hispanikë që quhen, po Amerikanët më të varfër, kanë votuar një nga njerëzit më të pasur të Amerikës. Kjo është për të analizuar. Si ka mundësi pra që të varfrit, njerëzit që ankohen kaq shumë nga polarizimi, nga pamundësit që kanë për të përfituar shërbime më të mira, nga shpërndarje pa drejtë pasurisë, nga shpërndarje pa drejtë pasurisë, nga cilësia e ulët e shëndetësisë, apo e arsimit, apo e pagave që marrin, apo siguracioneve, këta njerëz pra votuan Donald Trump. Dhe pyetja është pse? Të varfrit kishin bërë këta që ikën. Kjo mund të jetë një arsye, pra se të varfrit fajsonin një klasë politike, të cilën Hillary Clinton edhe Bill Clinton në 30 vjet kanë përfaqësuar më mirë se kushdo. Dhe padyshim edhe një arsye, duhet të thënë, është që Amerika me sa duket nuk pranoi që të ishte një presidencë e trashëgueshme. Ne kemi parë në Amerikë presidencë të trashëgueshme, si ishte ajo e Bushëve. E Bushëve. Apo e Kennedy, e familjes Kennedy, nuk donin me sa duket kalonin në familjen Clinton. Edhe kjo është një arsye. Edhe kjo mund të jetë një arsye që një pjesë e madhe amerikanësh mendoshin që presidenca Clinton nuk mund të jetë gjë e trashëgueshme. Nuk e shihin tani një krizë globale. Padyshim, po të them dhe një arsye pa se nuk duhet marr kohë. Është fakti që Donald Trump i tha çuditërisht, edhe kjo është për të pra kaq të mërzitur në amerikanë, çuditërisht i tha më shumë të varfërve, por mbi të gjitha i premtoi amerikanëve të lodhur nga konkurenca me Kinën, lodhur me konkurenca me treqërekun e botës, i premtoi një Amerikë më proteksioniste. Pra një Amerikë e cila i mbron interesat e veta tregtare më mirë se deri tani. Dhe po të shikoni çka ka thënë që është kundër për shkakun marrëveshjes tregtisë lirë, e cila rregullon marrëveshjet tregtinë lirë në pjesën ndërmuese të botës, ne jemi pjesë e saj. Por në Amerikë kanë filluar ta vuajnë shumë të gjë se mendojnë që humbin vende pune për shkak konkurrencës me Kinën apo me Brazilin apo me Rusinë apo me Europën. Trumpi premton një Amerikë demokracie liberale mbi këtë më proteksioniste. Ku mbështetet zoti Bush? Unë nuk po kundërshtoj, po them pse fitoi. Unë nuk them se jam dakord. Po them një nga arsyet që fitoi mund të jetë kjo. Dakord. Edhe Çili do të jetë dakord me se si ja, të si liberal konservator. Përpara se të ja, kam një pyetje. Unë jam liberal, nuk jam konservator. Po ai nuk është as konservator, se po të ishte. E drejtë. Atëre. Si ka mundësi zoti Bushati që të jetë president, të bëhet president i Shtetit Bashkuar të Amerikës, si njëri që i kishte pothuajse të gjithë kundër. Median, elitën, pothuajse të gjithë. Ai u bë pikrisht për këtë. Ai u bë pikrisht se luftoi në një farë mënyrë kundër të gjithëve dhe dëgjoi në një farë mënyrë zërin e amerikanëve në thonjzat bardh, zërin e amerikanëve kontinental, kush janë amerikanët kontinental, pra jo pjesa e dy brigjeve që lagen nga oqeanet, që është një Amerikë më e hapur, më liberale, më tolerante, më e hapur ndaj botës. Pra dëgjoj atë që mund quhet ndryshe Amerika e kaubojzve, po të them. Pjesë kontinentale, po çfarë? Po aty janë republikanët, ëh? Republikanët janë më shumë. Padyshim. Aty është një pjesë e madhe e elektoratit republikan, por është dhe një pjesë e madhe aty elektorati që prej kohësh ndihet i zhgënjur, nuk është një fenomen amerikan, ky është një fenomen që po shifet në disa vende tjera perëndimore. Njerëzit, domethënë nga një studim paraprak që unë lexova sot, Trumpin e kanë votuar masivisht ajo pjesë e popullsisë që jeton me 9-30 mijë dollar të ardhura në vit. Çdo me thënë kjo? Kjo është një pjesë e cila dit pas dite e ndjen kurizin e saj, rritjen e diferencave dhe pabarazinë e madhe të një shoqërie. Sot, nga vendet perëndimore, Amerika nuk është fari perëndimit, është vendi ku pa barazit kanë shpërthyer në mënyrën më eklatante të mundshme. Dhe kur një qytetar i thjeshtë amerikan shikon që kriza e 2008-s, e cila merret si fillesa e të gjitha ngjarjeve që kanë ndodhur më vonë, ata që e psojnë janë kursimtarët
e mesëm apo të varfër amerikan dhe jo financa e lartë, jo bankierët, jo Wall Street-i, dhe kur shohin që përfaqësuesja e këtyre që ata nuk durojnë dot më, Hillary Clinton duket sikur ka një kontradikt, por në fakt nuk ka kontradikt fare. Hillary Clinton i dalin që shkon dhe merr para nga Goldman Sachs. Pra, do me thënë, këtu zgjedhja është bërë midis njeriu të establishmentit dhe njeriu që duket sikur e lufton establishmentin. Ndërhyrja e Henryt është e drejtë, pse? Sepse ka një problem, duket vërtet, ore, po të gjithë këta shkuan dhe votuan për një miliarder. Këtu un kam një teori, në fakt që e kam lexuar, nuk është timja, votuesi amerikan ka votuar si njeriu që shkon ke doktori, i cili i thot më dhëm krau, në fakt ka një gjë më të rëndë brenda trupit vet. Ata ende nuk e kanë kuptuar gjën e rëndë që kanë. Ata kanë votuar si reagim ndaj simptomës, ndaj dhimbjes kokës apo ndaj dhimbjes kraut, dhe jo ndaj smundjes profonde që si potrondit Amerikën. Si zotojmë ne për tikur e gjeshtë? Në një farë mënyre. Në një farë mënyre të një votim bëjmë. Pa prekur thelbin. Pare kush po vjen. Votusi, i kandidat ideal për mua në zgjedhjet amerikane, do kishte qenë Bernie Sanders. Po, amerikanët zgjodhën... Ishte njëri u i punëtorëve dhe të gjithë. Amerikanët zgjodhën Donald Trump. Në raportin filmik që ne transmetuam, një grua e revoltuar thoshte, na keni marë lirinë dhe tani jemi si sklever. Faktën e Amerika është bota, ne jemi në jetojmë në botën që bëri. Trump me shokja ka marrë, pastaj kjo e votoi. Ne jemi në botën që bëri Amerika, jetojmë në botën që bëri Amerika, atë që quajnë demokraci liberale sot. Por klithma e këtyre njerëzve nuk ishte vetëm kjo, kjo ishte drejt për drejt. Të gjitha ishin klithma ata. Na keni marrë lirinë thosh, na keni marrë pjesë. Diskutimi tjetër këtu është te niveli jetesës, te ata që te më të varfrit. Ç'është mendimi juaj? Fillimisht, paraprakisht, para se ta them këtë koment, unë do të thoja perspektivën nga ku e shof ngjarjen, dhe kam një lloj kontradiksioni, po në fund besoj e kam zgjidhur. Për shkak propozimeve bazë ekonomike që ka Trump, ulje taksash, fre kësaj progresivizmi taksës, masa më shumë pro biznes etj etj, në pamjet parë do isha shumë favorshëm për këto opsione. Por tërësia e propozimeve që ka Trump, mënyra si ai erdhi ose çfarë përfaqëson, për mua është një nga gjërat më negative që ka më impakt patjetër, fotosi e tha në mënyrë të moderuar, por është nga gjërat më negative që ka ndodhur në botën e sotme, dhe kjo po shifet me shqetësim nga tregjet, nga liderat, nga gjua liderëve perëndimor, ndoshta edhe ca lindor, nga analistët, nga intelektualet, nga gjithë ato që quhen trupat ndërmjetëse, grupet e interesit, mediat e kështu me radhë. Tani, problemi i bazë për mendimin tim që u manifestua tek zgjedhja e Trumpit ose tek fitoria e Trumpit është fakti që populli ka marrë, po e them në mënyrë skandaloze, populli ka marrë shumë kompetenca. Domethënë populli ka një fuqi shumë të madhe dhe fitoria e Trumpit vërtetoi fiaskon ose falsitetin e ideve që përkundrazi si sistemi është i kapur i nga grupet e interesit i populli ka shumë fuqi. Po do ta them tani. Do të thënë turma në këtë sens e kanë thënë turma. Çfarë do të thënë turma? Po mos do ta shpjegoj më një. Në demokraci turma po pra. Është term e përdorur e nderuar, e përdorur për të prodhuar kontrastin. Pra këto për të prodhuar kontrastin. Po Shqipëri kush i zgjat qeverit? Do vi më një herë. Populizmi. Sipas i fyë njerëzit, lutem. Jo, nuk po i fyë njerëzit, po thash. Turma, thash. Thash që nuk është e vërtetë që ta zgjedhin bankat president. Edhe një herë. Po normal, bankat mos ta zgjedh vetëm populli. Apo portalet. Të mos ta zgjedh vetëm populli. Kush? Po. S'po e kuptojmë. Ja pra, tem shumë më e çova e bëra kontrastin për të thënë iden. Po ankohet sepse populli amerikan ka drejt të zgjedhë Donald Trumpin. Se është ankohet mund vëlla, është ankohet. Mund ankohet për Trumpin ka drejt, po jo për popullin amerikan. Jo, jo. Është që duhet të ketë. A ky populli duhet të ketë më pak të drejta thotë Çili. Ka ardhur që demokracia të jetë me dy nivele. Ka thënë Aristoteli, demokracia shkret në demagogji. Siç ndodhi me Trumpin, edhe siç ndodh në shumë vende. Po çfarë po thonë? Me triumfin e populizmit. E ka thënë Aristoteli pra kjo politika. Jo, unë kam kuptoj den se çfarë do të thonë. Kjo që nuk është, po kuptoj. Nuk ishte e vërtetë,
Edhe nuk është e vërtet, është një krim i intelektualve, i nuk e di se kujt, që trupat ndërmjetëse që quhen media, grupet e interesit, lobimet, fondacionet, çfarë doni ju, po themi grupet e biznesit, e kanë bllokuar jetën politike dhe institucionale, sepse fitoria e Trumpit vërtetoi që nuk e penguan dot. Ishte një kandidat i cili objektivisht me arsye racionale nuk duhet vinte. Me një fjalë që gjitha gjërat me një fjalë që atë që po thuaj që mediat e kanë gabuar. Unë jam komplet. Mediat kishin të drejtë që Trumpi duhet fitonte, po them këtë tezë blush që nuk është e vërtetë që grupet ato që ajo që tha ajo që na kanë marrë lirinë këtë fjalë. Përkundrazi që të kuptoj pranë mesë, pra trupat e ndërmjetëse aty lindi pyetja. Atëherë është e kundërta trupat ndërmjetëse të shoqërisë që dëgjojnë gjithë këto media aty. Po diskutohet që kishin drejt, nuk kanë fuqi. Pra nuk është e vërtetë që kanë bllokuar sistemin, sepse vjen një populist me 6 muaj fushat, dhe me disa para dhe e merr. Pra nuk është sistemi bllokuar, përkundrazi. Po sigurisht trupat ndërmjetëse janë shumë të dobta. Trupat ndërmjetëse janë shumë të dobta. Jo, janë shumë të forta. Për shkak të këtë doja të thoja. Okej. Jo, sepse vazhdo. Duke nisur nga Çili, dua të zhvilloj den time që e lash të hapur, domethënë se është ky ndryshim i botës, se na lër që ta zhvillojmë den. Për ta zhvilluar edhe më tej, po duke futur edhe këtë element. Një tjetër amerikan, mbështetësi i Trumpit në madhërinë filmik, thotë suksesi i Trumpit në biznes është i transferueshëm në politikë. Është në ky moment që kjo për mua nuk është thelbi i asaj që dua të them unë. Vazhdo. Domethën nuk është e thënë, për shembull Berlusconi ka qenë sukses në biznes edhe si politikan është kritikuar në Itali. Shumë. Unë desha të ta kap dhe nga kjo që thot Çili që të lidhin edhe me çfarë gjërat që u than që pyetin na kishin marr lirinë, çdo më thon kjo na kishin marr lirinë, që thot ajo. Pastaj për të dalë tek teza, a është e vërtet që vërtet ishte maliria apo jo, se Çili thot nuk ishte maliria, fitore e tij tregon se maliria. Dhe por në fund fare duhet dalë tek çështja sepse është kaq e rëndësishme kjo pse quhet ky fundi i një bote dhe fillimi i një bote të re. Tani e para gjë që do të them është kjo që Trumpi konsiderohej njëri antisistem. Me gjithë ato që tha. Po s'ka paguar taksat e veta. Mos shikom. Jo, dakord, po okay, të debatojmë. Për çdo njeri mund të gjesh në një gjë për t'ia thënë të kundërtën e asaj që i bën. Por tash po themi, ishte antisistem si Sandersi. S'ka paguar taksat e veta, thua ti, ç'lidhje ka kjo me këtë që themon që është antisistem? Nuk ka lidhje, për mendimin tim. Domethënë, kundërta e asaj. Domethënë, ç'kuptoj me sistemin që është ndërtuar, pra këtu, sepse fitoria e Trumpit si ndryshimi i botës për mua do të thot një ndryshim i atij që quajmë sistem ose botë, një botë që ekzistonte në Amerikë, që ekziston në Francë, që ekziston në Europë dhe që mendohet që mund të ndryshojë. Cili është sistemi? Është një sistem pra ku bashkohen dy fjalë të rëndësishme. Neoliberalizmi, liberalizmi dhe globalizimi. Do ta zhvillojmë çikse, dua të hy pak në teori. Po. Me neoliberalizmin apo liberalizimin, çka kuptohet në thelbin e vet? Kuptohet që njeriu është i lirë. Individualizmi është në si forcë lëvizse e shoqërisë. Dhe është i lirë në tezën që po të rregulloj unë gardhin tim, dhe tjetri gardhin e vetë, çdo gjë do shkojë mirë. Ajo thënia e famshme e Thatcherit, nuk ka shoqëri, ka individ. Ky është thelbi i individualizmit. Dhe ky njeriu individual, pra, lulzoi në këtë sistem që po flasim, sistemin amerikan, në pikën e asaj që shikoi vetëm interesin tim. Kjo është njëra pjesë. Pjesa tjetër e këti sistemi është globalizimi, pra ky njeriu i lirë, mund të lëvizte në gjithë botën. Një biznesmen nuk ka rëndësi pse ta mbajon biznesin në Amerikë apo këtu. Unë mund ta çoj biznesin ku dua sepse unë kam fitimin tim. Dhe unë mendoj për fitimin tim se po shkova në Kinë, fitoj 4 herë më shumë se sa po të rrinë në Amerikë, ku më paguhen 1, 2, 3, duhet paguaj, rrogat i kanë më të larta etj. Tani
Ky sistem prodhoi atë që sot në botë politologët e quajnë post-demokraci, jo demokraci. Ç'është post-demokracia? Demokracia është pra krijoi polarizimin e madh, ku një pjesë të pasurish u pasuruan shumë dhe një pjesë u varfëruan. Pjesa më e madhe u varfëruan. Se fitoi në Chicago, është gjëja që ka tërhequr më shumë vëmendjen nga pikat është Michigani në Amerikë, që fitoi Trumpi. Shumë zona demokratike. Se fitoi Michigani, sepse ishte gjithë klasa punëtore që ndërtonte makinat në Detroit, kuptonin gjithë ato, e cila u varfërua sepse u transferua ekonomia në emër të globalizimit. Dhe të këtij liberalizmi. Tani Ky sistem pra u fut në krizë. Ky sistem se më duket se ka të bëjë edhe me partinë tënde këto që po them, pse vizion e partisë. Ky sistem pra u fut në krizë, ky sistem u fut në krizë, jo vetëm në Amerikë, por edhe në Europë, sepse prodhoi këtë polarizim dhe këtë varfëri të madhe, thelbi, ëh. Tani ka dy qasje për ta ndryshuar këtë sistem. Kanë dalë dy qasje, dy lloj qendrimesh politike, që në Amerikë ishin njëra Trumpi, tjetra Sandersi. Njëra është qasja nacionaliste, pra un njeriu, individualizmin e njeriu e kontrolloi dhe e fust në emër të kombit, francez thot Le Pen, pra fillon njeriu dhe shikohet më shumë si qenie pjesë e një komuniteti, se ky është thelbi. Dhe qasja tjetër që është qasja e majt, që thot globalizim, po duam një Europë tjetër, jo kjo të bankave, të bankierëve, kupton? Dhe këtu unë mendoj që liria është marrë në çka kuptimi është marrë liria? Liria është marrë në kuptimin e vendimmarrjes. Domethënë në Amerikë janë bërë studime dhe shumica e vendimeve të marra nga administratat amerikane rezultojnë se janë marrë nga 1% që i famshëm. Në forma indirekte, okay, dhe presidenti jemi zirë. Okay për gjithë. Tani, minutë pra, ta mbaroj den. Se... Po pra, po se... Po e po ta shqiti se do që i den se shpo thoi e unë fare, më vjen kej, po... Po nuk është marrë për liria, mëse po, njërë i 6 muaj dhe nuk e penguan do të minut, se penguaj do të askush. Minut, minut, sistemi se po nuk kemi ardhur... Një fuqi sistemi. Më falë, nuk jemi... është ndryshe. O qili, nuk jemi në regjimin komunist totalitar. Zgjedhjet janë akomat lira. Por, mos harro, një gjë, që Hillary Clinton shpenzoi 4 herë më shumë se sa Trumpi. 400 milion me 100 milion është afërsisht shifra e fushatës elektorale. Hillary Clinton kishte të gjitha mediat me vete. Kjo nuk është thjesht vetëm se këta ishin për iden, po ishte ky sistem pra që e ndërtuar e gjithi. Pra kjo ishte një sulm kundër kësaj elite që ndërtoi këtë sistem me këto karakteristika që them unë dhe që, ku është liberalizmi dhe globalizimi që kanë krijuar polarizimin dhe gjitha këto, i futur në krizë, ky është goditur nga dy krah, majtas dhe djathtas. Djathtas nga nacionalizmi Le Penit dhe i këtia, që dhe ky kërkon proteksionizmi njëra tjetra, zoti Bushi, majtas nga zoti Lubonja. Po ta mbaroj orë majtas një herë pastaj. O zoti Ma. Po pra se mbetem. Po e po miro un kaq po them dhe po iki, po pa lër ta mbaroj ti. Po më mision ta bëjmë deri në fund tani se kaq po them. Po un dy fjalë thash në fillim, tash më lut mbaroj mendimin se mendimi Ju po nxjini tani që Trumpi është rebeli politik i Amerikës. Sot. Jo, kjo është rebel ekstremist djathtas. Rebel djathtas dhe më lër ta them dhe se më ç'është majtas që them dhe ç'mendoj un, kupton? Dhe majtas ishte Sandersi që kërkon të ndërtoj shoqërinë, por që përsëri, pra, e shkëputet nga individualizmi dhe nga liberalizmi dhe kërkon një shtet më social, që e po deshe më socializm, kuptoni, ku njeri u pra ndjehet përgjegjës për tjerët. Kjo është kriza që do ndryshoj botën, pra rënja e sistemit neoliberal globalist është problemi që qasemi sot. Me të mirat e të qia dhe veta që ka prodhuar mund të diskutohet dhe impakti pastaj që do ketë në Europë dhe në Shqipëri, se edhe Brexit edhe Franca mund t'iki, Holanda kërkon t'iki nga Europa. Pra ju po thoni gjitha, që në një moment kaq të vështirë u gjen njeriu i durr. Nuk po them u gjet njeriu durr. Në shikoj pa duhuri. Jo, un po them këtë, historia ka treguar dhe ne jemi të hapur, pra nuk është. Historia ka treguar që ka pasur kriza të mëdha, siç ishte kriza e viteve 30 dhe prodhoi tre lloje reagimesh. Reagimin fashist, reagimin komunist dhe New Dealin, jo demokraci, New Dealin, shtetin social të Rooseveltit, që ishte më i suksesshëm. Para fashizmit dhe nazizmit. Mbas kapitalizmit e egër, jo demokraci liberale. Demokraci liberale është më herët. New Dealin që është përmirësimi demokratik. Keynesianizmi. Të bëjmë një marrëveshje të thjeshtë.
Se njerëzit që na shikojnë nuk është se të gjithë e kuptojnë këtë. Unë luponja ka të gjitha drejtë. Por edhe ata, edhe njerëzit e zakonshëm, edhe njerëzit e zakonshëm në film, po të biesh pak. Ishin duke thënë, do po zënojmë. Ishin duke thënë, është gjë mirë, gjë e keqe kjo që ka ndodhur. A mund ta sërë këtë? Për botën dhe për Shqipërinë. Ai është fenomeni Trump, rebeli politik i Amerikës 2016. Të themi që urdhë. Trump nuk ka fituar si i djathtë, nuk është i djathtë për mua. Dhe në rast në fitoria e Trumpit çfarë tregon? Tregon ngushtimin e diferenca mes majtës dhe djathtës. Nuk ka fituar si i djathtë, pavarësisht nga pasuria që ka. Pavarësisht nga pasuria. Ja, nuk flitet për absolutisht, nuk flitet për pasurinë kur flitet. Flitet për ideologjinë, pra. Ideja i Trumpit nuk është i djathtë. Djathtë ishin Bushët, ishin Bushët, ishin rivalët e Trumpit. Ata janë qendrorator. Ata ishin të djathtë. Le Peni që e mbështet është të djathtë. Po ta mbaroj për ta mbaroj. Trumpi fitoi si izolacionist. Po izolacionizmi në emër nacionalizmit, pra, vim tek. A mund ta mbaroj ato? Pra, çka ndodh në 25 vjet gati? Kemi 91-in u hap bota komplet, ramuri i Berlinit u hap. Ishte faza më shkëlqyer e demokracisë liberale deri nga viti 2001 kur filloi kjo faza e dytë e terrorizmit. Se kemi nga 2001 me kullat binjake deri sot, apo deri dara 2-3 vjetësh paktën, çështja e terrorizmit ndërkombëtar ishte çështja primare e politikës ndërkombëtare. Në 2010, 10 vjet më vonë, pra kemi një cikël krizash çdo 10 vjet. U futëm krizën financiare. Gjitha këto gjëra i konsumuan maksimalisht qeveritë e majta dhe djatha perëndimore. Qendrat e majta. Njësoj si të majta, si të djatha. Pra jemi bindur që Trumpi nuk ka fituar si një djathtë, nuk ka fituar djathtë në Amerikë. Ka fituar nevoja për të mbrojtur. Pse ka fituar mbrojtja për të mbrojtur? Dhe pse e pan këtë gjë tek Donald Trumpi amerikanët? Janë të lodhur nga valja migratore që vjen nga Meksika. Janë të lodhur amerikanët. Është fakt. Po. Janë të lodhur që i vinë kaq shumë njerëz, si ata besojnë se i sjellin me vete drogë. Po ndaj emigracionit ka qendrim me majta dhe djatha. Po ju në botë. Po ta shpjegoj, më nuk po jap të drejtë emigracionit. Jo, jo, po nuk po flas më drejt as tërë. Edhe raport me emigracionin. Po kur dum ti vëm një këtu. Pse do prisim? Të mbajmë qendrim ndaj kësaj që ka ndodhur. Po s'kemi ardhur. Se analiza po më dihet që i trembën emigrantit, i ka vendeve të punës, etj. O çirë unë stur breva më. Është gjë e mirë që të kërkoj ndjesë. Gjë e mirë që erdhi në pushtet Trumpit. Po. Po jo, unë nuk po flas fare për këtë gjë. Unë po them pse ndodhi? Pse ndodhi? Unë jam një votues në Shqipëri dhe e kam sot të pamundur të parashikoj çfarë vjen. Kush janë pasojat e fitores Donald Trumpit? Nuk e di. Do ket një Ta analizojmë pra, çfarë i sjell botës? Unë nuk e di çfarë i sjell Amerikës. Ato që ka thënë, mund të themi disa premisa. Nuk di çfarë i sjell ekonomisë amerikane. Po ndryshoi po. Po ta mbaroj pra, nuk e di çfarë i sjell ekonomisë amerikane, por do ket mundësi të zbusi hendekun pasuror mes pasurve të varfërve, nisur nga modeli që ai përfaqëson, kam arsye të dyshoj. Nisur nga gjërat që ka thënë, çka ka thënë Trump, e di? Ka thënë do uli taksa si për ata që janë shumë të varfër, si për ata që janë shumë të pasur. Këtë ka thënë, është e çuditshme ta mendosh. Pra është një paradoks premtimesh. Pri ka premtuar taksa më të ulta të varfrit dhe taksa më të ulta të pasurit. Pra s'ka koherencë. Po pra, po nuk po e analizojmë. Është e parë. Kjo është e parë. Është taksa progresive. Ulja që ju merr të pasurve më shumë. Ë pra. Pra, a do ketë mundësi ky njerëz të uli hendekun pasuror që sot pa barazim, pra jesh në Amerikë shumë e theksuar, këtë nuk e them dot. Pyetja për e madhe për ne është çfarë raportesh do ndërtoj Amerika me botën? Do jetë Amerika më e dobët? Do jetë më e dobët? Do jetë më pak e përfillur në arenë ndërkombëtare, do keni val të re terrorizmi për shkak se nuk do kemi frikë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga ushtria e vet dhe nga fuqia e vet. Do zbusim marrëdhënien me Rusin, do acarojmë marrëdhënien me Kinën, gjitha janë për të parë. Unë nuk e parashikoj dot, nuk e parashikoj dot, por po ju themi gjë që kjo val izolacionizmi do vi shumë shpejt në Evropë që s'ka ardhur. 3 muaj përpara, Anglia, për çfarë votoi Anglia? Po është e njëjta pra. Por çfarë votoi pra? Po Anglia nuk votoi për të shkuar djathtas. E di ku votoi? Fare shkurt të publicitet blush. Votoi një parti, UKIP, e cila nuk është as e majtas e djathtas, fare UKIP. Nacionalistë. Fare jo, është izolacionist. Po fshehen ata djathtë. Po se janë djathtë. Totalisht. Po pas procesit do fshehen. Totalisht. Për çfarë votuan anglezët? Për të izoluar nga Europa. Po e djathtë pra është e djathtë. Brexit kjo. Djathtë ekstrem. Djathtë ekstrem. Brexit kjo. Brexit kjo. E kisha pyetje. Dhe kthehemi te kjo, te ideja te Brexit, po dhe në vend të tjera të Evropës si mund të ketë një fenomen till. Fare shkurt publicitet dhe rikthehemi. Sistemi si puna jo. Pra, jemi rikthyer. Zoti Çili, të lutem. Pra,
Jemi një moment që po diskutojmë... Unë jam i dëshpëruar. Zoti Cili, jemi një moment që po diskutojmë një gjë që, me thënë drejtën, edhe bota vetë është shokuar, gjithë bota nuk e kupton mirë këtë që ka ndodhur. Të mos i vëmë, të mos përpikemi ne këtu, të i vëmë... Ta shpjegojmë plotësisht këtë gjë, kupton? Që Trumpi, që tani, edhe të marim Trumpin si një figurë... Po, të një pyetjet, se po nga pyetjet... Po jo, dhe te kjo pikë, se do ndalim më shumë të Shqipëria. Atere, mbetemi të një moment që ku Blushi nënvizoj një gjë shumë të rëndësishme. Që Brexit Angles është njëti fenomen. është njëti fenomen, pa marësi se aty ndodhi të presidenti, aty ndodhi të rënja Kamerunit e qeverisë të tjera. Të një referendum, që shkoj atje. Dhe reziku i... A është reziku i pjesës tjetër të Evropës perëndimore, apo të perëndimin në përgjithësi? Po, patyshim, këtë Francës vjen tjetër, i vjen rada Francës, mund të vijë Gjermanisë, Italia është afër. Greqia kishte një fenomen jo të ngjashëm, jo identik, në të kundërt, po revolta e popullit, për shkak të pabarazisë, shpreh disoj me votë, qoftë ajo referendare, qoftë zgjedhje politike, qoftë zgjedhje presidenciale në Amerikë. Është nevoja e popujve për të reaguar ndaj pabarazisë. Ndaj pabarazisë, sidomos me elitat, jo vetëm me të pasurit. Prandaj Trumpi nuk shifet si, gjykohet më pak si i pasur dhe më mirë si, jo si pjesë e elitës. E kupton? Po sepse kjo votuar maksimalisht klasa punëtore. Prandaj e kanë toleruar si të pasur. Të bardhët të klasës punëtore. E kanë toleruar Trumpi si të pasur dhe kanë ndëshkuar Hillary si pjesë e elitës. Ky është themelore, pra kanë ndëshkuar më shumë elitën se të pasurit. Po kjo pëndot gjithëndej, është frym mas 25 vjetësh konsumim, majtas djathas neoliberalizm. Po shiko... Dhe në fakt Fatos, po ta mendosh, ku ndryshon e majta klasike franceze me djathën klasike franceze? Ku ndryshon? Ku ndër Marine Le Pen du bëndë dyja bashka, po jo? E ma më zgjedhjet lokale. Vjetë në Francë. Asë në politika ekonomika, asë në gjëmë. U bëndë bashkë socialistët me... Absolutisht për, nuk ka asë në ndryshim. Po pimbra... Dhe ky afrim ideologjik mes majtës dhe të... Më falë, të mbaroj. Dhe të djathës. Sot, edhe si po shikohet nga popit? Nga votusin, më falë. Edhe si po shikohet? Si nevoj për të mbajtur pushtetin me çdo kusht. Dhe prandaj ndëshkojnë bashkërisht. U ndëshkojnë bashkërisht në Greqi. Pasoku dhe Nea Demokracia u ndëshkojnë njësoj. Në Francë u ndëshkojnë njësoj. Në Angli u ndëshkojnë njësoj më rrasën e Brexit. Ani ndodhin në Amerikë. Po këtu jemi dakord pra. Po shpjegojmë. Domethënë, jo. Prandaj them që nuk ka fituar Trumpi si djathtë ekstrem. Ka fituar si izolacionist, si njerëz që do të marrë masa protektive, pretendon të paktën, për të mbrojtur amerikanët. Shiko. Për këtë arsye kanë votuar. A mund të nuk e justifikoj fare më. Jo, më jo, shiko. Un po shpjegoj. Trumpi nuk është mendimi im, është leximi im. Trumpi ka disa karakteristika kryesore që fitoi në diskursin e tij që janë përgjithsisht të djatha. Trumpi fiton me ajo që e quajtëm izolacionizëm, ka një shprehje në Amerikë, America first, Amerika e para. Unë vë Amerikën s'du me ditë për botën, një e para. Që. E dyta, Trumpi fiton me një nga tezat e mëdha që i kanë veshur gjithmonë, është me tezën e Amerikanëve të bardhë të cilët kanë humbur madhështinë e Amerikës, sepse Amerika është përzier shumë, kanë ardhur dhe një nga Michael Moore, për shembull, shkruante që tani ka një pjesë amerikanësh që thonë, një herë vun një president zezak, tani do na vi dhe një president e grua, e pastaj do i vi rradha një president i gay, siç e do. Edhe dhe këta reagojnë, që është përsëri e djathtë në kuptimin konservatorizmi. E treta është konservator përsa i përket gjithë këtyre çështjeve që kanë të bëjnë jo vetëm me racizmin që thash, po e martesat gay e gjitha politikat ekonomike ka pasur një pra Trumpi po ashtu për çështjen e armëve, është për fotos i dorë gjithë Partia Republikane kundër më burr. E djatha ishte pothuajse. Po ajo që the ti pra, është pikërisht kjo që establishmenti është i bërë nga të dy palët. Është ajo e majta dhe e djatha që kanë humbur kuptimin, qendra e majtë dhe qendra e djathtë po e quaj unë, edhe në Evropë. Ai është sistemi. Ky sistem që është pra bashkimi. Po mirë, pra ta mbaroj edhe unë me që më the. Ky është sistemi, qendra e majtë që bashkohet me qendrën e djathtë. Dhe i cili sistem pra e kundërta e tezës tuaj që ishte shumë i fortë, shumë i dobët. Ës
është i fortë akoma, por është në krizë dhe është duke rënë. Ky është çështja, ndryshoi bota. Është në krizë dhe është duke rënë. Duhet të jetë më i fortë për të penguar shkallën e botës. Ideja katse në marrëzi. Ideja se nëse duhet të jetë më të fortë apo duhet i bëj analizë vetes se ku ka gabuar, kjo ha debat. Pra, njëra Clinton i përfaqësonte këtë sistem, prandaj edhe Partia Republikane ishte edhe kundra. Ky sistem, por ky sistem ka çuar në krizë. Tashti kjo krizë kërkon zgjidhje. Trumpi vjen si zgjidhje, nuk dihet a është zgjidhje apo jo, ashtu sikur se Sandersi kishte opcionin tjetër. Nuk dihet a do ta zgjidhë, po është test, është tregus i krizës. Pastaj, se sa ai do t'i mbajë këto premtimet që ka bërë, se sot e pash me Obama ishte shumë paqësor, mos harrojmë se aty ka qenë fushatë elektorale, ai ja i tha Obama nuk ka lindur në Amerikë, Dhe këtu vinë nacionalisti, Obama është themelusi i ISIS, i gjithë, sot tha është burri mirë. Një nga fjalë është good man, tha. Kupton? Edhe foli, tashi mos harrojmë se sistemi është i fuqishëm, si dhe di, thithë edhe, futë edhe Trumpin brenda. Kur të ndryshoj dhe ishte shumë mirë. Problemi i sistemit mbetet në kuptimin që një sistem ku individi nuk ka marë, ka humbur kuptimin e qenjes në bashkësi me një vizion, Ky është problem shumë i madh i botës, e thot ky Zygmunt Bauman, një thes me patate, tashi është barz me një thes me patate, nuk prodhon sinergji, ndërkohë që bashkimi, shoqëria është diçka më shumë se grupi i individësh. Në këtë kuptim, ky egoizëm i çfrenuar që e njeriu që vetëm para an shikon, ky njofi limitin e vet, pati sukseset, njofi limitin, sot kërkohet të ndryshojë. Është një moderim i egoizmit. Por nuk e ka dalë do të mbanë, është një moderim, është interesat të mbanë, është në këtë sistem për polarizimi është rritur. Dhe le të them vetëm një fjali. 2000 ca vjetë për para, Aristoteli ka një libër të famshë që quhet Politika dhe thot pak a shumë me tre fjali këtë gjë. Demokracitë shkasi në demagogji, sistemi demokratik shket në demagogji, qeverisja e mbretit shket në tirani dhe qeverisja e elitës në oligarki. Dhe duhet kombinimi këtyre të trejave që të kemi në... Treta kur ishte qeverisja e elitës shket në oligarki. Kjo që ka ndodhë... Jo, pa ka shumë në... Që ka ndodhë deri tani, kurse... Mendojat se ka ndodhë... Po, me edhe me hapat të shpetë. Kurse... Gjenalizimi mardhënëve publike, i komunikimit e tjere tjere, Në fakt e qoj demokraci në demagogji dhe në poshojnë populistë të gjdo loj, mi afton të kapësh një de populiste që po triumfojnë dhe po rriten dhe i këtë 20%, këtë 30%, Podemos, Tsipras, Syriza, Marine Le Pen e këshumë radhë. Dhe për mua është nevoja emergjente që trupat nërmjetë se për kundër e roli ture të forcohet dhe jo të dëpsohet si që thotë Fatosi. Po që më thënë që të qënë trupat nërmjetëse? Grupet e interesit, kënë më shumë rol, media, Shëqëria civile? Shëqëria civile, grupet e interesit, biznesi, kisha, bota universitare, janë shumë të dopta. Për balë populizmit janë shumë të dopta. Mas i fut gjitha në i thestën, se kisha për shumë dhe ishte me Trumpin që fitoj, evangelikët, e mdhej, kumdojtë, ishin me Trumpin. Kisha kryesore, evangelistët në Amerikë. Tani, shiko, unë them këtë, dhe nuk e them unë, e ka thënë bota. Dura teza zotri, që është kapur sistemi. Po lërë të maroj unë, tashi, fakti, e këtës po e them unë, e thot gjithë bota, që mediat në Amerikë, dy familje, po të nërë të maroj, mështë është punë dy familje është marë zotri, se e ke fenomenin këtu, se është halë familje është, mediat në Amerikë, kishin humë, dhe elita në Amerikë, kishte humbur kontaktin me popullin Amerikanë, nuk dinte se gjdo popullin Amerikanë, ka gjë më të të mershme për sistemin që thua ti, për ndërmjecit, nuk lexonin se gjdo të popullin Amerikanë, dhe popullin Amerikanë, me gjithë se ajo kishte gjithë mediat me vete, ajo nuk fitoj do. Trupat ndërmjecit e janë shumë në regullë, trupit ndërmjecit. Se është shmëndur një moment caktuar votusi masin dhe turma, Gustav Le Bon, po e ke Gustav Le Bon turmat, nëse më kushe soli Hitlerin, kushe soli Hitlerin, së është kjë skenari, kanë 20-30, kanë një kushe soli, kriza kapitalizme dhe soli. Shumit ishte. Po jo, ore, s'jelin krizat. Kanë Amerikanët, kanë ata Amerikanët e Michigan, punëtorët, kjo shtresa ka 20-30 vjetë që nuk i rritet rroga. Që ka varfrim dhe Obama që bëri një reform tani,
në që thuhet që rregulloi krizën edhe në Detroit në këto makinat, thon specialistët që rrogat i kanë shumë të ulta, janë punësuar po me rroga katastrofike, quhet dështim, pra nuk e zgjidhi dot krizën e famshme. Patjetër se me ndërhyrje nuk zgjidhet kriza, zgjidhet me me reforma pra që bën shteti, që bën reforma për tentoj të bëjë reforma. Kriza lihet të kryhet dhe ata që falimentojnë dhe vazhdohet më tutje duke u shëndoshur më kur jep lek pastaj kur jep lek për të financuar dhe mbajtur në këmbë bankat që alimentojnë, pastaj as ky parim, as nuk duhet. Po prandaj pa kjo është pabarazi. Duhet politikë liberale. Po jo, nuk është kështu si thua ti. Shiko një moment në analizoj zotë Gëbonja, zotë Bushati. A mund të mund të lësh ti thuash ti smurit lidh ai që vdes të vdesi. Ai që vdes vdes, ai që i mbijeton i jeton. Kjo është xhungël e pastër, çfarë flet ti? Kush lëk shumë, çfarë flet? Kalon në sistemin e mbështetjes sociale. Por ekonomia nuk mbahet vetëm me ampula dhe nuk zotë Bushati. Ne kemi debatin majtë djatha, ne të bëjmë objekt tjetër. Pse media ajo që hapi zotë Gëbonja? Ishte jashtë loje në sondazh Donald Trumpit, jashtë loje me Brexitin, duke si më tepër një kryerje detyrës dhe e punës si pushtet, duke si një dëshire medias që duhet të ndodhte kjo që kërkonte edhe media. Ishte shumë e habitshme që një media aq e kualifikuar, se që janë në televizionet prestigjioz amerikan, ushtri të tëra në shërbim, gazetarë, të mos kuptojnë që s'po ndodhte me votusin amerikan, të mos kuptojnë që po ndodhte me votusin angles? Sepse ne kur themi që kjo ishte një vot kundër establishmentit, pa dyshim ishte edhe një vot kundër medias. Kur themi media, nuk kemi ndërmend, ose nuk kuptoj media si këto në Shqipëri, që është një pronar, një kiosk, një gazet. Por dhe atje, mediat varen nga kapitali madh financiar. Varen nga reklamat e shumë komshëve. Pra në një farë mënyre, harmonizimi midis kandidatës sistemit dhe gjithë interesave të kësaj kaste që mbështeste sistemin, ishin gjitha të harmonizuara. Mediat, diku lexova, 95% medjave amerikane kanë qenë media pro kandidatës Hillary Clinton. Po të shikosh mediat alternative, që janë mediat që ka filluar për shumë të ndjeki mosha e timbiri 15-16 vjeqarës, që shofin televizionet amerikane në internet dhe talen me CNN-in, të japin një pasqyrim krejt të kunder nga jo që ti shikoje në mediat tradicionale. Por, pavarësisht nga mediat, si pas meje dhe si pas atyre që kam lexuar unë. Problemi më i madh i kësaj që ndodhi ku është? Dua ta lidh me përmendjen e New Delhi-t që përmendi pak më parë Fatosi. Pjesa më e mirë e Amerikës, që pastaj u pasqyrua dhe në mbështetjen dhe në zhvillimin që ajo i dha Europës perëndimore, është kulmi i politikave të New Delhi-t të Rooseveltit, të cilat krijuan një barazi gjithmonë më të madhe midis vetë amerikanëve. Nëse sot, dhe kjo është një nga arsyet që thon edhe të humbjes së Clintonit, pasuria amerikane, 85% pasurisë kombëtare të Amerikës është në duart e 10% të njerëzve, në vitet 60, në vitet 50 nuk kanë qenë këto shifrat, 10% nuk ishin as gjysmën e pasurisë kombëtare të Amerikës. Kjo pabarazi e madhe, kjo ndeshje sociale, kjo pakënaqësi e njerëzve që ndjehen të marginalizuar, pastaj mundet kanalizohet herë në luftë kundër emigrantëve, herë në luftë kundër pakicave të tjera, sepse nuk shihet qendra e problemit. Qendra e problemit është pabarazia sociale. Njerëzit e mërzitur mund të vënë një çallë, mund të marrin një armë në Amerikë ku lejohet, mund të votojnë Trumpin apo dikë tjetër, por jo, ata janë pak më ndryshe ata Sanders. Por të gjitha këto vin po pra, po pra, por ata nuk e kanë vetëm zemrim, kanë një botë kuptim tjetër si duhet ndërtuar shoqëria. Do më dhe ka një diferencë shumë të madhe midis votusit që do një alternativë ndaj këti kapitalizmi dhe votusit që shkon gjithmonë e më theo.
Vetëm një kështu të vogël që mos ta kthejmë debat. Se për 2-3 minuta do të kapitalist antikapitalist për të hyrë në raporti i zgjedhjeve në Shtetet Bashkuara me Shqipërinë. Po. Për pasuria që kanë shumë kombëshet, vërtet është rritur shumë, por pronësia e shumë kombëshe është aq miliona aksioner, saqë pronësia është shpërndarë më shumë se kurrë. Dhe një bushat ngushtimin e paparazisë nuk e solli fakti që pas viteve 60-70 ose pas kuptimin pas lëvizjes së botërore, e solli zhvillimin e shoqërisë së konsumit, kalimi nga shoqëria industriale në shoqërinë e konsumit, tani jemi post ku e solli prodhimin i madh, shumë prodhimin në seri, e solli zhvillimin integral i kapitalizmit. Dhe jo lekët që dha New Deal-i. Jo, nuk është puna ke lekët. Është puna ke një sistemi taksimi. Çfarë shoqëria e konsumit? Një sistemi taksimi. Pra, dhe kultura e konsumit është kultura që e kthen njeriu në klient që ble dhe që ti blen për të pasuruar disa vra, për të pasuruar një vesh. Konsumit është prodhimi në seri i trush njerëzve që të punën dhe si takson kapitalin. Puna si takson pasurin e konsumit, dhe si takson të varfrin. Nuk është gjë tjetër veç se to janë mekanizmat që vendosin ekuilibrin e shoqëri. Po jo, dhe jo në favor të industrisë. O çil ka tekste pafund. Shoqëria e konsumit është klientelizimi i njeriu në kuptimin që ai është fenomen psikologjik më një gjë tjetër. Është manipulimi nëpërmjet reklamave të njeriu që mund të konsumojnë pak a shumë të njëjtat gjëra. Diferenca në pasuri është thjesht subjektive. Do një helikopter të kuq apo do çart apo do të ftoj me luftancën. Jo, pra jo. Populli thjesht mund të ketë të njëjtin akses. Sot universitetet në Amerikë që këdo që lexosh sot është një nga skandalet më të mëdha, janë bërë të pa aksesueshëm për pjesën më të madhe të njerëzve, sepse të kushtoj deri 100.000 euro një vit studimesh. Universitetet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, universitete larta, kanë bursa për të talentuarit. Po lëre me këto, kjo është propagandë. Kjo është propagandë, kjo jo, kjo është për e ka interesat e UE-s. Ato janë klasiste, i njohin gjithë, janë klasiste universitetet, në kuptimin që kush i pazhë shkon në Harvard, nuk shkon dot kush don në Harvard. Okej. Jo i pazhë, pazhë dhe jaft. Edhe o ka të tjesh në Zezaki. Zezaki zoti. Të mos e nxiti më tepër debatin te pasurinë dhe jaft. Universitetet. Pak sekonda. Publicitet dhe rikthehemi te pjesa më e rëndësishme. Zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shqipëria. Shoqëria kur çdo javë mund vimë në këtë. Jemi rikthyer, zoti Çili, jemi rikthyer. E mbyllim kapitullin në Amerikan, i cili jo Amerikan, se për Amerikën do flasim pra për zgjedhjet, por në kuadrin global, ku ne për shembull mund të jemi ata që edhe mund të zgjidhim, si thua, problematikat që mund të lindin nga fenomeni Trump apo gjëra të tjera në perëndim. Jo me pak interes u përcuall fenomeni Trump, ngjarja, zgjedhja e tij si president, jo më pak shok kishte edhe në Shqipëri. Besoj një pjesë e rëndësishme shqiptarë e gdhinë gjithë mbrëmjen duke natën, duke pritur zgjedhjet, dhe ata, dhe shqiptarët, dhe ne shqiptarët, me të drejtën, u shokua. Shqipëria dhe Trumpi president. Tani, së pari duhet themi që kryeministri ynë, në mënyrë spektakolare, në mënyrë të çuditshme, si thua, u shpre gjatë fushatës elektorale se Donald Trump do të ishte një rrezik i madh për marrëdhëniet shqiptaro-amerikane. Përveç se si amatorizëm, në diplomaci, qëfar të regon blush kjo deklaratë? Të ndi qka para prake, zëti Rakipi, mendoj që nga ka përfaqësuar, apo jo, se gjithë jemi kundër fitore së Trump, ose jemi të mërzitur nga fitoreja Trump. Nga ka përfaqësuar në këtë mendim. Po flasë për kërëministin e Republikës. Si thishtë në qërë atë shuar, në qëri se... Po flasim për gjithë kundre, po jo, po me thjesht zonë sikur. Jo, po na fut mua bëni. Ne të dy do të bëjmë Trump apo jo? Ne të dy ta bëjmë këtë përpjekje sot që ta mbrojmë. Na prish punën, ta thon llaftën vet, po e kam rakaj. E tha mbaroj, mos vin debat për këtë. Se nxiton ta thot ke shpejt se si ja dha dhe fjalën do të na kam rëndësuar apo jo? Se do ta thot ke shpejt. Gjë. Mendoj që na ka përfaqësuar. Se unë edhe se lindon i dyja. Unë do votoja gjelbër për ti, e kam thënë. Thjesht e kisha si shënim që na ka përfaqësuar. Po kë ka përfaqësuar? Të gjithë shqiptarëve, mendoj edhe ne të pestë këtu. Jo, mendoj edhe ne të pestë. Për çfarë? Ishte përfitoren e Trump.
Është gjë mirë kjo që ndodhi. Unë isha përfitore e demokracisë së Amerikës. Po absolutisht, unë nuk kam drejt vote. Po demokracisë nuk diskuton se nuk kemi as mundësi ta anullojmë. Pasur në Amerikë. Fal. Si shqiptar dhe qytetar të botës. Po pra të them. Është më mirë apo më keq që ka këtë nuk e di. Pra ju jeni një politikan deri dje miku i jap. Kjo ka shtruar. Ne kemi ndim tani. Po të marrë pra shtruar. Ti flas i blushi, si e mendon blushi? Zoti blushi si e mendon zoti Çeli? Pra ashtu blushin, pra mendoj që net katër na ka përfaqësuar apo jo. Mos po e thot asnjëri, po pse? Do flas, do flas. Një sënim kisha më por, një sënim kisha. Mos i vër ato titë gjithë. Ja bëjmë këtë favor se do ta thot. Mendoj që na ka përfaqësuar. Ja mbajnë sënim këtë, do ta thot. Lëre mos vëj debat. Po do kushtojmë ne. Mirë që e them, mirë që. Ti bushas me zoti i blushi. Dashu bushas. Jo, jo, jo. Ti je kundër Ramës, mos dil kundër ideve tua. Jo, jo, jo. Mos kam. Po dëgjoj, të themi gjë. Po na lër ti themi mendimet personal, mos dil kundër mendimeve tua, ruaj koherencën. Të mbyll universitetin, prandaj e kam inat. Jo, mos mbyll fare universitetin. Jo, jo, mua, po prandaj kam inat. Mos na e banalizo biseda kjo më bura. Ka sens edhe çilin këtu. Tani ti po më the. Ka në universitetin vetëm. Po jo di një lloj. Fatos. Bisedë në fatos. Ky si më ndonjë lloj. Po tash po lëra flasi ky pastaj. Pse thua ti na ka përfaqësuar? Na thua unë do ta them kum ka përfaqësuar dhe kush më ka përfaqësuar. Për shembull, mendon që un flas kështu se kam universitetin, un them që ti flet kështu se ke zilin. Tani çfarë them? Subjektive, subjektive. Zilin, zilin. Çfarë them un brat? Më mungon si marr. Pse ndërhyn ai, pse ndërhyn? Zili, e lëm. E lëm. Pse ndërhyn valla, lëra ta flasi, po mos na mos fol për emrin ton, apo fol emrin ton. Po kështu bën. Mendoj që na ka përfaqësuar. Mendoj. Atëre, zoti Bushi, rrezik për marrëdhënie qytetare amerikane. Si ta kuptoj? Dgjoj tani. Un jam njëri angazhuar. Sigurisht. Në krahasim me ju të katërt. Jam angazhuar, i kam përkitur një krau politik, se edhe politik po. Angazhim kemi ne. Politik flas. Po. Dhe po ti shkoja gjethes apo pendës zogut, siç thon anglezët. Duhet të isha shumë i kënaqur me fitoren e Hillary Clinton. Por më tepër nga biografia e saj, familje shumë e lidhur me çështën e Kosovës, ka ardhur në parlamentin e Shqipërisë para 2 vjetësh dhe mund të them sot që kam 15 vjet, 16 vjet në parlament nuk kam dëgjuar njëri të frymëzoja shumë sa zonja Clinton, ku ka ardhur këtu para 2-3 vjetësh. Ka marrë një fjalim në parlament spektakolar. Spektakolar. Ne kam qenë sallë, u kam dëgjuar shumë njerëz që flasin atë lloj aftësie për folur se kisha hasur kurrë. Cili është rreziku mendoni ju? Se Zoti Rama nuk na e tha. Unë nuk folja ai. Po, vërtet nuk e tha. Jo, si tha. Jo rreziku tani se pas ai u zgjodh tani. Ja bërë lëre, po, vazhdo të flas. Po të thosha para ndërprerjes, se na bëri ndërprerje. Po, pa përshtatshme në ftove Edi Rama në tavolinë, kemi përfaqësues në vetë tu. Në ftove një tjetër që është i mandatuar. Po, në këtë mendim jam me kryeministrin. Përfaqësuesi unë përfaqësoj veten. Je përfaqësuesi ti këtu. Ju përfaqësoni një rival të kryeministrit dhe jeni tani po them se unë ato që thoni. Okej, okay, i po them ato që mendoj. Përse plotësisht veten time? Pra po ti shkoja shijeve, po ti shkoja shijeve të mia, shijeve të mia. Edhe thashë në fillim të misionit, mendoja që Hillary Clinton do fitonte. Po ky është vendimi i popullit amerikan dhe ne u përpoqëm ta shpjegonin në kuptim apo jo. Shpjegoni raportet e pasurisë me varfrinë, me pabarazinë, me Kinën, me Meksikën. Ka shumë arsye pse ka fituar. Tani vim në Shqipëri. Vim në Shqipëri zotë Rakipi. Kam pasur rastin të flasë sot në parlament se kjo është temë e madhe. Çdo zgjedhje ne duhet të ndiqnim pa ne tifozlik si shqiptar, pa si të majt, si të djatë, si njerëz angazhuar politik, kishim arsyet, kishim preferencat tona. Edi Rama i hoqi shijen këtyre zgjedhjeve. I hoqi shijen. I hoqi shijen totalisht. Unë nuk kam asnjë problem se del kryeministri i Shqipërisë do dëgjoj fol edhe në CNN me një anglishtë prej Servili, Servil foli. Edhe thotë që mua m'pëlqen Hillary Clinton, nuk ka asgjë të keqe. Po ai nuk tha këtë. Nuk tha këtë, ai shpifi. Se po të kishte thënë që do kisha qejf që kryet Amerikës ishte zonja Hillary Clinton për shkak të bombardimit që Bill Clinton i ka bërë Kosovës, m'fal Beogradit për shkak të Kosovës. Deri këtu mund ta kuptoja dhe nuk kanë gjë të keqe çiri. Ky nuk bëri këtë. Ky shkoi, shkoi si një njerëz i marrë me qira. Nuk e ka bërë askush. Askush. Asnjë kryetar shteti, kryeministër apo ministër nuk ka fyer njëri. Mund të ketë komentuar pikpamjet e çfarë tha Edi Rama. Kush e ka marrë me qira? Është turpi i civilizimit, ta shpjegoj. Është turpi i civilizimit, tha për Trumpin. Është turpi i civilizimit, e kanë përdorur. Është turpi i civilizimit dhe është rrezik për muslimanët, për emigrantët dhe për Kosovën. Çka nuk është e vërtetë? Kjo nuk është e vërtetë. Pse nuk është e vërtetë? Po lexoja sot deklaratën, nuk do mbaj fare Donald Trumpin.
Po lexoja sot deklaratën që ka bërë Donald Trump për Kosovën, Fatos. E çka kishte thënë? Duhet ndërhyet në Serbi, ndoshta për çmangur çka quhen? Kalamitis, nuk e di si quhen shqip tani arrova. Masakrimet pa nevojshme mund të hyjnë me trupa nga toka. Ky ka qenë debat i madh në Amerikë dhe në gjithë komunitetin perëndimor ndërkombëtar në vitin 99-2000, ku ka këtu deklaratë ku në Kosovës. Pra kjo është pifje, nuk mund ta bëjë kryeministri. Për asnjë arsye. Është pifje që ta bëjë. Kur nuk ka folur ku në Kosovës dhe nuk ka qenë pro-serb, ka qenë për ndërhyrje, nuk e si fatoron e gjithë se ka thënë. Dhe nuk po flasim këtu për presidentin e Malit. Flasim për Shtetet Bashkuara. Ka thënë që qenë ka kundër interesave të Shqipërisë. Pse mund ta paraqyjojmë ne që ka kundër interesave? Për çfarë? Se kërkon të ndryshojë raportin e taksave mes pasurve dhe të varfër në Amerikë, ku hynë Shqipëria këtu, rrethem që Edi Rama për fatë keqë. Ka luajtur një rol që ka cënuar imazhin e Shqipërisë edhe nuk kam fare dert ta them, e them plotësisht, për fatë mirë është komplet qesherak. Është qesherak. Dhe jam i bindur që është marrë me qira nga fushata e kundërshtarëve të Donald Trumpit. Ne nuk kemi provave. Ta them un, sepse nuk çfarë interesi ka CNN-in mes fushatës. Se këto mjete përdor Hillary. Por me sa duket po. Ka gjetur një njerëz që shitet let. Tani që ka humbur Hillary mund ta themi këtë. Jo, më këtë e kam pas bindje që ditë. Për çfarë interesi ka në mes të fushatës? Mos fol si. Po nuk po vrasë zotën, po them tre gjëra logjike. A mund të shpjegosh çfarë interesi ka? Në mes të fushatës, Shtetet Bashkuara, të shprehet kryeministri i vendit me 3 milion banor që nuk ka as lidhje, se nuk ishte kryeministri i Gjermanisë, do ftuan CNN. Nuk ishte kryeministri i Francës apo i Anglisë apo i Kinës apo i Rusisë, do ftuan CNN. Kryeministri i Shqipërisë të ftohet CNN në prime time, pra në orën më të rëndësishme. Kjo është ftesë e sponsorizuar. Për çfarë? Di për çfarë? Ta them, më mos qesh. Ka korruptuar Amerikën me Rama. Ta them, Çili. Po. Problemi këto janë pyetje. Këto janë pyetje, edhe sa pyetje ti punoje me për mua 96-ën, të jepja pyetjet çkoja bëj aty në konferencë shtypi. Mos bëj gjë me mua. Po patjetër. Lëre tani këtë po pas patjetër se reporter isha. Po si kronist. Dhe do merja. Po nuk jam kronist tani, mos bëj pyetjet që un ti jep aty para 20 vjetësh. Nuk më as më turpron as më nderoj. Okej. Po themi gjë logjike më. Ka korruptuar, ka dalë në prime time tek CNN-i, ka korruptuar CNN-in. Jo, pra, jo më jo. Po thot se do them që përdorur është Hillary Clinton përdor mjete. Po si ka mundësi më burr? Ë? Po më vaj për atë ky. Vuaj çmimin e gjërave që ka mësuar. Edhe ajo mund të jetë që mund të ketë paguar CNN se 80.000 dollar për të bërë. Po pse do e marrë CNN-i kryeministin e Shqipërisë për ta pyetur çfarë do bëhet në Amerikë? Ta merr mendja? Po pse nuk merr CNN-i kryeministin e Shqipërisë ku ka zgjedhën në Rusi? Ku ka zgjedhën Kin? Ku ka zgjedhën Indi? Ku ka zgjedhën në Brazil? Mund më shpjegosh? Sepse asnjë nga palët aty në Brazil, në Indonezi, vënë nga 200 milion banor, në Afrikë Jugut, nuk janë interesuar ç'a thot kryeministri i Shqipërisë, askush nuk ka interes për të. Ka interes populli amerikan, di ç'a mendon Edi Rama për njërin nga kandidatët absolutisht. Ishte një fushatë e sponsorizuar Çili, po ta shpjegoj prapë. Për të thënë popullit amerikan se njëri nga kandidatësh është refuzuar në Evropë. Dhe e gjetën njeriu më qesherak në Evropë, se nuk shoi kryeministin sloven, nuk e bëri kryeministin serb, nuk e bëri kryeministin kosovar, e bëri njeriu më qesherak fatkeqësisht. Dhe ajo që mua më vjen keq, e thash sot në parlament, është si ka mundësi kryeministri i Shqipërisë ketë çmim kaq të lirë? Pse s'e bëri kryeministin serb, ma thoi dot? Kryeministri grek, kryeministri maqedon, pse nuk e bën këta? Gjetën pra më qesherakun, njeriu që shitet për një fotografi. Është ofruar ajo. Po prap, absolutisht. Është vetë ofruar. Si do bëjmë fotografi? Absolutisht, është vetë ofruar. E kanë bërë. Është vetë ofruar. 25 vjet ne kemi prova që të gjithë janë shit. Tani ti çel mund të aksioj ta mbrosh. Po i njëri që thot që njëri nga kandidatët kërcënon, ma mund të ma shpjegoj dikush. Pse ky kandidat që fitoi u bë president kërcënon raportet shqiptar-amerikane? Mund të ma shpjegosh? Pse ky kërcënon? Se kjo është pyetja për kryeministin ton. Pse Donald Trump kërcënon pra fut në konflikt Shqipërinë me Amerikën? A mund të më thuash ti më? Ma thuaj me Izeli. Pikë pyetje. Do uli taksat? Do uli si taksat? Për çfarë? Pikë pyetje. Po ja më që se do i vër mur Meksikës. Se do ndryshoj raportet e tregtisë lirë me Kinën. Se do taksoj si lexova sot mallrat me Gjermaninë, sepse mendojnë që Gjermania investon më shumë se ç'duhet në Amerikë dhe mund të vëri taksë më të lartë hyrjeve. Kto janë gjëra që po pipami që unë nuk i ndaj bushat. Po ku cënohen raportet shqiptare-amerikane në këtë rast?
Unë nuk e di. Pra le them që kjo është shpifje që s'duhet ta kishë bërë. Kjo mbra është. Vetëm dy gjëra për premisën e debatit. I nderuar zoti Blushi. Po. Nëse do skualifikojmë për shkak pozicionimit, për mbajtjen e pohimeve tuaja dhe të mijat, unë besoj që ka më shumë arsye. Unë shkoj tim ndërpreve, unë shkoj orën tim. Ndërpreja është një. Jo, ndërpreve padrejtisht, sepse fillimi është bardha, nuk fillim the, po flet në emrin tim. Unë nuk flet dikush në emrin tim, përveç meje. Dakor. Ti ke deleguar të drejtë në emrin tim, më mirë të bëjmë debatin Trump se sa ti. Unë kam Rama s'ekziston më, u fut fare në këtë drama sot. As e vlen flasim për Rama. Paraqykoj mendimin tënd sepse jeni rivalitet politik dhe unë të uroj sukses, por je më i paraqykuar. Jo, është më justifikuar. Unë jam më pak i paraqykuar. Rivaliteti është i justifikuar. Rivaliteti justifikohet kurse varësia s'ka varësi. Nuk justifikohet. Nuk ka asnjë varësi. Nuk e di. Edhe një herë. Atëherë, për çfarë është varësia? Ti bën pyetje mua si dorë. Po stohim. Keni bën për mua atë që ti kemi ardhur për Trumpin. Kemi ardhur për Blushin. Po ti më bën pyetje për zotin. Kemi ardhur për Çilin. Pse më bën pyetje? Po të bëra pyetje, më u po. Ti më the, a shikoj. Kemi ardhur për vetëm. Hillary Clinton kontoptuar. A mund të them dy argumenta zotit? Po, shpyty. Atëherë, problemi i parë. Po. Zoti Rama, kryeministri Rama në kohën e kësaj fushate të Trumpit. Ti dakord? Që Trump është mos sender Trump është kërcënim për Shqipërinë. Po, atëherë ti zot argumenton. Ta them hapur. Zoti Rama ka folur si njeri i lirë. I lirë, vetëm i lirë nuk e qenë. Ishte i lirë. Vetëm i, po të kishte qenë i lirë, do të thonë që preferoi Hillary-n. Kaq do kishte llogaritur që mos ta bënte. Kaq do llogarit do kishte. Kaq llogari do kishte. Kush është liri? Ky që atëherë. Ky që mendon që Erdogani është modeli i demokracisë. Erdogani ka shumë gabim dhe jam shumë kundër Ramës se Erdogani është një autokrat. Blush ta mbaroi. Atë ta bërë se tim. Rama ka bërë pjesë në një tërësi lidrash botror. Kush janë këta? Shumë. Më thuaj një. Presidenti i Francës. Nuk ka thënë asnjë fjalë. Gjithë kohën. Asnjë fjalë. Nuk ka thënë Trumpin kërcënim për civilizimin. Jo vetëm aq. Rama ndryshoi, ai e quajti dhe dje presidenti Holland që është një fitore ata. Jo kërcënim. Jo kërcënim. Me tonë më vogël, me rritje tendenca autoritarisë. Me tonë më të zgjutur, me tonë më pak të zgjutur. Tani kjo është pra fundamentin e vet, ta themi edhe nesër, unë jam dakord. Ora nuk mbore fare Trumpi. Hitleri që do akmerret tani ndaj Ramës. Kto po e thua ti, po kushtoj me këtë pra. Kushtoj me akmerret me këtë bufon. Krejt normale që është bufon. Krejt normale që është shprehur. Me cilin bufon do? Në kohë kur fushata ishte shumë e diskutueshme. Është kërcënim për raportet shqiptare amerikane. Ky president apo jo? Po. Pse është po? Pse e lëre ta thotë? Patjetër ta thotë se mos e merrem me këtë argument. Këtë argument është ky do të ndihmë të mirë. Them edhe tona. Ta dëgjojmë se thotë. Mund t'i hapi rrugë një penetrimi më të madh të Rusisë në Ballkan dhe mund ta vendos shumë në rrezik. Amerika do. Inshallah s'ndodh. Amerika do të bëjë shumë Rusisë për shkakun ton. Po pse ndihmë? Po jemi mirë apo premisësh. Mund të ndodhë që çështja e Kosovës dhe bëjësi çështja shqiptare në Ballkan tjetë më në problem më në trouble se sa politika konservatorëve të qendrës djathtë amerikane apo të demokratëve. Është kaq e thjeshtë. Së dyti, duhet të shohim kontekstin e asaj deklarate. Konteksti i asaj deklarate ishte po disa më po. Kemi disa rresht. Për mua bën gabim që i mohon tani ose që nuk e thot. Është gabuar. Është frikacak. Se burri thot po, kjo e mendova. Ashtu e mendova në atë kontekst. Ashtu ka thënë. E përfundova. Kurse dyshimet që ngreti unë nuk e di se çfarë jeni bërë bisedë serioze për një akt që është rak, po çfarë bëm? Kurse dyshimet që ngreti i ngresi politikan dhe unë nuk kam të drejtë. Po, një njeri që ka korruptuar CNN-in për dalë prime time, CNN-in nxjerr pafund kryeministrat botës. Kë nxjerr? Kryeministrat botës me 3 milion banor, ti pyesi çfarë mendon për kandidatin e 24 orë. E ke seriozisht? Patjetër, është një lajm të shoqes po kundërshton ato tu. Është një lajm interesant. Çfarë mendojnë kryeministrat e vendeve ku politika amerikane ka impakt? Është krejt gazetarisë. Dakor. Po thua që ka korruptuar CNN-in për dalë prime time. Po thua që është përdorur nga kandidatja Clinton. Nuk e di që kandidatja Clinton të ketë bile edhe hetimi që bëri FBI nxori problem, të ketë përdorë, nuk di. Atëri bën akuza politike. I bie që të ketë përdorur mjetet të pas propozata, nuk di. Çili thot po pra? I nderuar. Do thot që është rrezik thot çili. Pse është rrezik çili tani? Premisat e çështjes Kosovës se do të ndryshoj kafirin Kosov-Serbi. Janë më problematike për po jo në këtë kuptim. Atëre zoti Luponja, zoti Bushati. Është izolacionizmi. Na lëro çel flasim. Izolacionizmi. Po patjetër. A duhet të jemi ne shqiptarë të shqetësuar për deklaratën e zotit Rama për presidentin Trump? Do të thuash për këtë pyetje tani unë, se unë do të bëj çfarë bëni më. Përgjigje për ta. Le ta jap këtë përgjigje. Fol atëherë dhe Luba kthehet te bën konkluzionet. Jo, më jo konkluzion. Jo, kthehemi aty ku ishim. Domethënë,
Unë nuk i kam parë me aqë shqetsim deklaratat e para Trumps. E para, sepse edhe si politikan, edhe si qytetar, edhe si njëri me formim intelektual, ka drejt gjykoj për ngjarjet që ndodhin në botë, dhe si kryeministri i Shqipërisë, ka të drejt të shofi dhe rrezikun që mund t'i kanoset vendi ti nga, a përbën se këtu e lam, po, këtu e lam, a mund të përbëj rrezik Donald Trumpi për një vend si Shqipëria? Ka disa gjëra që duhen parë me shqetësim, po të shohësh programin e tij elektoral. Natyrisht, po dhe për Ballkanin, për Izi, për ajo. Lubonja përmendi pak përpara. Një nga devizat e Trumpit është America First. Është një parutje që e ka ai, ka thënë gjithë. Jo, jo, ja ta them. America First mund të jetë. Çfarë nuk kupton kjo? Ka një praktikë të gjatë në Amerikë ose një ndeshje midis në një farë mënyre internacionalistëve dhe izolacionistëve. Çdo të thotë pozicioni izolacionist që ka mbështetur Trumpi. Po të lexoje sot disa nga editorialet e gazetave kryesore europiane, këtë izolacionizëm e përkthenin dhe një si një tërheqje të Amerikës nga mbrojtja e disa vlerave ajo që ajo i ka bërë shoqërive demokratike. Pra në një vend në skaj të botës perëndimore, me probleme me demokracinë e brendshme, me probleme me zgjedhjet, probleme me autoritarizmin. Tërheqja e Amerikës për te Atlantikut, për te Atlantikut, ta mbarojë? Jo, po, nuk është e re kjo, Bushat. Po të kesh parasysh, një studios i njohur amerikan, Robert Kagani, e thot këtë, Amerika është tërhequr. Varet, jo, Amerika... Tërheqja Amerikës nuk në intereson, po thot Bushati. Pra, në një kupim... Sigurisht nuk në interesant, po në të kupim, nuk po se do të drejtë Trumpit. Kjo mund të ngrinte një pikë pyetje, mund të ngrinte një pikë pyetje në Shqipëri. Pikë pyetja e dytë që mund të ngrente ishte marrëdhëniet që Amerika e Trumpit, duke u nisur nga fushata e Trumpit, do mbaj me vendet aleate të NATO-s. Po të shohësh sot vendet më të shqetësuara janë vendet e Baltikut, sepse Trump ka shkuar deri atje sa të vërë në pikpyetje amendamentin 4 që kur një nga vendet sulmohet, Amerika dhe gjithë NATO hynë. Si një vend antar i NATO-s, a mundet që një shqiptar të shqetësohej për këtë pikë? Dhe e treta, kjo tërheqje në izolacionizëm, a i shkon në favor pjesës tjetër të kombit shqiptarëve të Kosovës, megjithëse ata gjithmonë më shumë nuk duan që ne të flasim për ata. Pra ka nga këto pika që mund të ngrinin pikpyetje. Prandaj ta shikoje siç bëri Rama dikur me frikë fitoren e Trumpit në Amerikë, mund të ishte e ligjshme. Ka bërë për të arsye. Pastaj mënyra si u sol 2 ditë e fundit, unë jap drejt Blushit, që ai u sol si sharlatan. Pra ai tregoi qëndrime që mbajti 2 ditë e fundit, na morën kryeministin me qira në fushatën elektorale. Kjo është gjë. Gjitha këto arsye që mund të jenë logjike, nuk kanë qenë të njëjtat motive që e kanë nxitur Ramën ta bënte atë që bëri në prillin e kaluar. Ai nuk është si lobist. Ne nuk mund t'i kërkojmë. Kam kritikuar kandidatin Trump. Tani politikat e reja do presim çfarë do shohim. Nuk i mohoj ata më. Po ai mohoi bëri për arsye lobistë. Totalisht vetë. Njëherë këputi këto budallëqet, jo e bëra për muslimanët, jo e bëra për kosovarët. Un jam nga dhe aq shumë njerëz që kanë kritikuar kandidatin Trump. Nuk mundesh, nuk mundesh që përpara të thuash ky rrezikon marrëdhëniet tona me Amerikën dhe tani të thua sa po fiton ai që nesërmen ky do i forcoj marrëdhëniet tona me Amerikën. Është sharlatanizëm politik për mua. Pra un jam e pranoj Ramën e para 8 muajve, e përqesh Ramën e 2 ditëve fundit. Por mund ta bëj si analist, po si edhe si analist nuk ka pas ndonjë vlerë se çile më mend, po si një kryeministër që kthehet në lobist. Në fund të jap të drejtë marr një foto si usoll në fund. Apo për zgjat takimin me Obamën 5 minuta. Kto mund të kenë qenë motive të tjera? Pa motivuar pra. Shëndrimet e fundit mund të kenë qenë mendime. Kto janë të pamotivuara, pra një kryeminist nuk sillet kështu. Kto po them. Renzin po e kurizojnë në Amerikë, di pse e ke parë Fatos? Vetëm se tha do kisha qetë fitonte një grua. Po ti mund krahasosh të deklarat? Po, në Itali.
Renzi tha, no, jo kështu si në Shqipëri. Po, do kisha qejf fitonte një grua dhe kishte fjalën për Hillary Clinton, pra shprehu një preferencë. Ky nuk bëri këtë gjë. Ky tha, ky tjetër, jo, ky u bë kandidat. Është turbi i civilizimit. Është kërcënim për Shqipërinë. Kërcënon muslimanët, kërcënon emigrantët, kërcënon Kosovën. Çka është e pavërtet? Dhe unë isha dakord, nga pozita lirie e njeriu thotë, muslimanët i kërcënojnë. Do preferoja Hillary Clinton se unë mendoj që këto janë vërteta. Unë mendoj që këto janë vërteta. Ai kërcënon muslimanët i kërcënojnë. Nuk ai si thotë sot më. Po Lubonja. Nuk mund të jenë vërteta. Kur i zotë Lubonja? Ishin të vërteta. Vallë. Vetëm për ta marrë në krasë. Unë po e vazhdoj. Unë shikoj nga një këndvështrim tjetër se unë nuk mendoj që Amerika është vetëm kampion e lirisë, ka krijuar edhe shumë probleme me ndërhyrje. Dhe tërheqja e Amerikës pra si një problem i madh për demokracinë, sepse ka bërë dhe gafat mëdha. Padyshim. Po edhe ajo atë diskutim, padyshim. Ha diskutim ajo. Ju keni kërkuar të rriqet Amerika gjithkohon. Tani kur të rriqet thoni pse? Por unë problemin më të madh që shoh me fitoren e Trumpit, nuk e shoh thjesht lidhur me Amerikën dhe marrëdhëniet Shqipëri-Amerikë. Unë e shikoj me impaktin që ka fitoria e Trumpit në Amerikë për atë që thash në fillim për ndryshimin e botës që ishte dhe për arën e një bote tjetër. E cila botë tjetër parashikohet të jetë një botë e kthimit tek shtetet kombe më të forta, tek nacionalizmat, tek mbylljet e shteteve evropiane, që tek e fundit do të qojë, ka shumë frikë, në konflikt. Më fal, Çili, mos duhet. Tek shpërbërja dhe prishja e projektit evropian. Dhe prishja e projektit evropian që është shumë në po duket, mund fitoj Le Peni, po fitoj Le Peni del nga Europa, Holanda po bën referendum për të dal, Anglia doli. Prishja e projektit evropian kur sepse Amerika është konsideruar se edhe si lider botëror në një farë mënyre, çfarë bën për Shqipërinë? Bën atë që klasa jonë politike, e cila është mbështetur e gjithë te ky projekt evropian, e majtë, e djathtë, nuk e di edhe blushi si e mendon, e gjithë kjo klasë politike që nuk ka kriju legitimitet të brendshëm, që e merr legitimitetin tek Merkeli, tek Bushi, tek ambasadori amerikan, tek ambasadori këto, dhe ku shqiptarët vetë humbasin orientimin, një Shqipëri pra është shumë e dobët, e mbetur pa projektin evropian. Klasa jonë politike këtu duhet ta shikojë. Dhe ky mund të ketë një gjë të mirë, mund të ketë anë vetë të kundërt, që më në fund shqiptarët bëhen përgjegjës se janë avash të shtetit tyre, se mbahen ka 100 vjet Shqipëria që mbahet njëherë me Italinë, pastaj me Bashkimin Sovjetik, me Jugosllavinë, Bashkimin Sovjetik, pastaj me Kinën, pastaj dhe ti s'ke ndërtuar një shtet normal këtu që të mbijetohet. Tash ti ke kap ke Europa, mban Europa, vin ata, vendos Brukseli, hiq këtu, del andej, duhet të rrëzosh në një gjë, në një politikan, shko ankohesh ke ambasadori amerikan, kupton? Akoma Shqipëria s'ka. Dhe në këtë kontekst, pra unë shikoj që kjo prishje e projektit e Europian me fitoren e Trumpit, sepse jep dorë Le Penit në Francë, Salvinos në Itali, e gjitha këto, është një shumë problem që shqiptarë duhet të angrenë, të kenë parasysh se nuk do jetë kjo dhe ideja pra që Europa ishte, kemi Europën, dikur parullë e parë që Soli Berisha ishte, ne qeverisim Europën në ndimonë. Bota në ndimonë, a qaj, bota, ne me e thjarë ideja, vetëm ata në apin për të ngrënë, si dikur Bashkimi Sovjetike dhe Kina e madhe popullore, ne dhe qëfridzojmë ta miletin këtu dhe bëjmë qefet tona, ishte përkëthimi. Kjo është një problem madhë. Pastaj, për lidhur me Ramën, lidhur me Ramën... Pra ju thoni që Trump është një rrezik i vërtetë i prishjes projektit evropian. Është prishje, po, është... Kërcënim, i kërcënim. Kërcënim i projektit evropian, por ama, shof dhe këto anën tjetër, që kjo e ilit, nuk mund të thot që erdi kjo i keqi, por nuk thot, po pse u prishë projekte Europian, qa kemi gabuar ne, qa ka ndohur, cilat janë përgjithësit tona që erdi kjo. Kjo këtë nuk e shikojun. Edhe në Amerikë, gjithë e elita, që nuk ka, nuk është, po gjenë vetëm të, ama janë ca ignorant që na votojnë kundër nesh, jo po janë ca, ky është një gomar, ky kështu, domën pjesa e varfë, jo, priti erë, se është më e thellë puna, domën, pse erdi ky, cila është përgjithësia jote, mirë se aji është një, dy, tre, përfajson, po cila është përgjithësia jote, dhe në këtë kuptim, edhe Europa është jashtë asaj, është folur aq shumë për një Europë ndryshe, duhet Europë ndryshe, dhe Cipra si që kishte një nga ata që ishte kundra Europës, për në thoshe, duhet duam një Europë ndryshe,
ishte Europa, jo e, e bankave, e bankierëve, gjitha këto. Pra, gjithë ky është një problem. Problemi lidhur me Ramën, pastaj unë mendoj këtë që a dhe që tha dhe Bushati, ora zotëri, edhe një parti që quhet vetën e majt. Po. Një parti e majt ka disa vlera të smajtës, me të cilat nuk puqet. Qoftë çështë e emigracionit, nuk e trajton njësoj si e majta si e djatha, apo jo, ata thon ti nxjerrim jashtë, ata thon jo, po janë resurs, thon në Itali për shembull. E majta thot të mfalë, djatha thot të ruhemi nga ata, ti zbojmë ti kështu. E majta thot ti integrojmë, janë burim, nuk janë vetëm problem, domthonë ka qëndrime të ndryshme. Ashtu sikurse për racizmin po kështu. Për vlerat konservatore që ka ky, e majta ka ndryshe, djatha ka ndryshe, më shumë mundet ti thoshte me diplomaci, sepse je përpara një e dyta, domthonë mendoj që nuk duhet t'i kthente tani prap thot po, unë mendoj që kështu është. Jo, domthonë që ky krijon probleme, jo që tani do ndërtohen marrëdhëniet mira. Ky është bërë, ky është çesharake, kupton? E qoftë për bindjet e majta që ka, qoftë për problemet që mund të ketë kjo që thash unë, të paktën sipas mendimit tim, mund të thotë që mund të mos thoshte këtë tjetrën tani që do rregullohen marrëdhëniet, po të mund të thoshte këtë që me Trumpin vjen ky problem, se un po flas atë që mendoj unë, se në fund fare un po mendoj të futem në lëkurën e tij tani. Me Trumpin vjen ky problem, prandaj duhet të shikojmë edhe problemet tona se si të ndërtojmë shtetin e fortë, e se si jo shtetin e drogës edhe të trafikantëve, edhe duhet të ndërtojmë një shtet viabël që ashtu. Domthonë, dhe e dyta mendoj që për diplomaci, me që po flasim për Ramën, ishte egzageruar e ekzibicionizmi i ti, dhe më dhënë, mund të ishte më i matur, jo të flisë si De Niro, se De Niro për shemull, ju e keni gjuhë, De Niro e bëri Trumpin, cop fare, tha. Ndërsa Madonna, se dhe kjo është një problem i sistemit, Madonna imaginon të ashi se dhe kjo u këthyër në të kundrët, se këta të pasur, të fort, të pasuruar në këtë sistem, e disë tha Madonna si tha Amerikanëve, Madonna, e keni parë? Tha, unë tha, e ke parë Bushatë? Pas keni parë, shta them, ta them për publik. Dhe e për shikusi. Shikusi tha që në qofë se ju vëtoni Hillary Clinton, tha, unë do ju amarë në gojë. Do ju bëjë seksoral. Do ju bëjë seksoral. Dhe unë tha, jam fantastike për këtë. Mm-hmm. Eshte, me po gjitha i elektorat që, se aty ka dhe konservator, ka dhe kështu, shumë kumëtoni. Imaginoti tani, njëkosi njerës që janë pasuruar, janë bërë milionerë, kumëtoti, a i tjetëri nuk ka, gjë, edhe kjo kryon një kundër reakcion. Fare shkurt, në publicitet të rikëthejemi. Dhe kishe prokë sa i dekena. Jemi rikëtyrë, se ju e vazhdojnë debatin më ashtë për në pushim në kohën e reklamave se sa në studio të një. Po se ti të dhënë si medjave që duan t'jenë politikisht korekte, për këtë po diskutojmë. Zoti Rama, kur është pyetur, jo, ta fotim... Qa do thuash prapë qëtë? Leta debatojmë këtë moment, sepse unë nuk e kuptoj. Shiko, ka një moment që unë nuk e kuptoj. Zoti Qili, kur është pyetur nga Batona Gjiu, nëse deklaratat e ti për Trumpin janë si kryeministër apo si intelektual, duket Batoni ka dashur ta ndihmoj këtu Bushat. Dhe i ka thënë si kryeministër apo si intelektual, ka thënë, unë nuk e ndaj veten nga vetja. Çdo më thënë kjo, si mendon tani? Si mendon ti dhe si mendojnë edhe... Në parantez, po thosha që duke mos e ndarë veten nga vetja, nuk e ka dalë keqë. Edhe Trumpit, duke mos e ndarë veten nga vetja, bërë një fushat populiste që fitoj. Pani ishte parantezë. Si, i gjëja jef merit tjetrit, vetë nuk e bënë. Ti e ndanë veten nga vetja. Êshtë tjetër gjë, mo dhe... Po e kam se, ti e ndanë veten nga vetja. Rama ka zgjedhë një stil, që ju ja keni mbështetur, ti deri dje, zotrin deri par dje. Ka zgjedhë një stil, unë kam qenë për një stil tjetër, i cili me atë kontroversialitetin e vetë, duke mos ndarë këtë dhe atë, me mënyrën e veshjes, me mënyrën e gjithë gjërat që lidhen me të, që i ka rezultuar komunikativisht e suksesshme, është votuar. Kjo është fakti. Jo vetëm që nuk duket e rëndësishme kjo që se ndaj veten nga vetja, po skanër nuk duket asë për të emrë të diskutuar, zotëra Kipi. Skanër i në gjithë. Ja, mua më duket që është për të Po të rejap shemblin, sot u takua Obama me Trumpin.
Dhe një nga komentet që bën studiosit, ata më falë, analistët që ishin në CNN ose BBC, nuk e mbajmën ku e pashë në një nga këto dyja, është pikërisht ajo ndash veten nga vetja. Pse ka kuptim të ndash veten nga vetja? Të bëhet më hipokrit më ti? Qili, më lërë të amaroj, pse ndërhyrë? Dëgjo, burë. Nuk i ditë gjitha edhe pse ke universitet. Unë di fare, unë jam thjesht një grup interesi, s'di asë gjë më busha. Sepse, si që thanë ata, e din që përfaqësojnë diçka më shumë se veten. Ai ka mbrapa gjysmën e Amerikës. Ky tjetri ka gjysmën e Amerikës. Në qoftë se do të niset të bëj vetëm egon e tij, mund të fusi dhe gjysmën e Amerikës në luftë me gjysmën e Amerikës. Apo jo? Pra, kur ti je përfaqësuesi i një partie, ti si je vetëm vetja. Je gjithë partia. Apo jo? Sigurisht. Është dhe Ben Blushi. Po, sigurisht. Mos e ndash veten nga vetja, do më thotë të heqësh Ben Blushin nga partia, sepse partia është, si që thoshte Majakovski, kur themi Lenini, nën kuptojmë partia. Kur themi partia, nën kuptojmë Lenini. E kupton? Pra ndaj vetja duhet ndarë nga vetja, vetja, sidomos, kur je përfaqësues i një partie, apo qoftë edhe një shoqate, apo ku di unë, tjera, tjera. Në këtë kuptim. Kuptimi i ndarjes vetja nga vetja, si që më duket mua, Fatos, modestisht, është fakti që unë bëj kompromisin minimal me mendimet e mija. Ashtu e ka menduar, si që menduan 10-10 lider botëror, çështën e Trumpit, edhe ashtu e ka thënë. Dhe sa po the vetë që ishin rreziqe dhe premisa reale dhe të arsyeshme. Mu më duket gjë pozitive. Një kërmisë që është më shumë vetvetja, më duket më mirë se një kërmisë që është hipokrit. Po partia e dje që vetvetja? Si si? Tani se sa është vetvetja Rama dhe çdo më thën vetvetja Ramës është çështje tjetër se them. Më mirë se unë më njeh në distancë. Shiko, Çili, dhe nuk e kam votuar. Ti e njeh mirë, e ke mbështetur, e ke promovuar si figurë, edhe ke pas demik, unë nuk e njeh fare. E njeh vetëm nga pozita. Dëgjo Çili, si gazetar dikur. Çili, tani më që unë kam pas mik dhe kam promovuar deri në momentin kur ishim intelektual dhe ai dhe unë mendonim që intelektuali kërkon të vërtetën, nuk kërkon votën, e ka shkruar ai me dorën e vet. Në momentin që ai filloi të kërkoj votën dhe unë vazhdova të kërkoj të vërtetën, shumë intelektual. Unë ndava tani meqense dhe siç e di ti, kam qenë kundra shumë politikave të tij, qysh kohën kur ishte ministri i kulturës, jo më i bashkisë, i kryetar bashkie. Apo jo. Tani mos fol kot nëpër. Nuk thash gjë më. Thash kandidatin. Tash me që kaq më thotë. Andi, zoti kryeministri tha, kam kritikuar kandidatin Trump, e pranoi. Shpresoj që të ndodhi kjo tjetra. Më gjej kontradiksionin këtu. Jo, kontradiksioni është i madh. Cili? Kontradiksioni është i madh se nuk tha vetëm kaq. Tha, këtë e kam bër në emër të Kosovës dhe thuash që ky është rrezik për Amerikën, nuk e bën në emër të Kosovës. Të thuash që ky është rrezik për Shtetet e Bashkuara. Pra, ai e kaloi qytetarëve të botës, të islamikëve, të njerëzve me ngjyrë etj etj dhe të Kosovës. Pra si majt, janë si shqiptar. Jam dakord. Nuk ka thënë ashtu Trumpi pra. S'ka thënë Trumpi ashtu. Ai nuk e tha që un jam kundër Trumpit se ka thënë kështu për Kosovën. Nuk është asnjëherë deklarata e Ramës. Domethënë krijohen premisa po, se pak a shumë kujtesenca, negative për shkak të politikës të izolacioniste ose rolit Rusisë. Ky është kuptimi për Kosovën. Kuptimi është që kur kujtoja se dilje keq në sondazhe, unë të bëjt sop, pavarësisht nga mendimet e mia, dhe tani që bëhesh presidenti Amerikës, unë nuk kam më mendime fare. Dhe unë këti vë vetëm një emër, sharlatanizëm dhe diskutosh seriosisht mbi një sharlatanizëm, pastaj ka problem. Ka që themu? Zoti Blush? Dalim në pik tjetër. Nga delë për një pik tjetër. Dalim nga kjo, se kjo... Besoj u... Gjo, s'kemi ku dalim. Si ke pasyret, ku ishin në legjë. Nuk më kini të nende, nuk më kini të nende. Pse, qëfar ju me ndoni, pse Zoti Rama i bënd të loj? Ka i të rezikë që për vendin? Nuk të më nëzirë nga kjo analiza psikopolitike e Edi Rama, se nuk kështë arsye për të marrë ka i gjatë. Jo, duhet thënë dhe një tjetër, kemi dhe një moment. Ky, nga disa njerës që janë kritik në Ramës sot, është servirur si kur ato që Rama tha 8 muaj më parë,
do kenë konsekuenca të mëdha për Shqipërinë. Jemi serios, nuk ka konsekuenca. Nuk do i mbaj mend si njëri. Si të thuash për mua ti për shembull, ta zëmë the ti tani që është turpi i civilizimit dhe ti mund të mos kesh konsekuenca. Po presidenti i Amerikës nuk është si ty, Jollos. Po se po përbiqemi themi. Po është Trumpi pra. Po mirë, është presidenti i Amerikës. Vetëm bas. Dgjoj, hajde flasim për presidentin e Amerikës, jo për Donald Trumpin. Për Edi Rama, Edi Rama. Po tani po flasim për Donald Trumpin. Jo, flasim për presidentin e Amerikës. Sa është presidenti i Amerikës? Nuk është për Donald Trump. Edi Ramës i than 2 vjet më parë që këtë që gënjeu amerikanët i premtoi që do merrte armët kimike dhe pastaj nuk ja bëri, do ketë pasoja të mëdha në politikën amerikane. Në marrëdhëniet e tij me politikën amerikane. Pra, disa deklarata as nuk do rezultojnë as në fishat mund të jenë deri te seksioni departamentit shtetit për Ballkanin. Pra, që Shqipëria do rrezikohet nga kjo, nuk ka problem dhe marrëdhëniet SBA Shqipëri nga këto deklarata nuk cënohen. Absolutisht. E gjithë kjo fabul ne na tregon për të parë se çfarë kryeministri kemi. Pra, këtë idenë e Gogolit të rrezikut le ta heqim dhe ta çmitizojmë. Problemi është sa serioz është kryeministri kur flet, kur komunikon me ne dhe si sillet ndaj nesh. Ka edhe një problem tjetër për mendimin tim, meqense po hym kësaj analize, që nuk duhet ta mohojmë se kur flasim për këtë sistem, për këtë lloj elite që ishte në Amerikë, që u godit, dhe për politikat tona, se bota prapë është e madhe, po është një fshat i vogël, thonë, ka mjaft të dhëna dyshime, një që Rama vet, si person, nëpërmjet qoftë lidhje me Sorosin që ka pasur, i cili njihet si mbështetës i madh i Clintonit, një nga mbështetësit e mëdhej financiare, pra, është edhe pjesë e kësaj elite në kuptimin e si strukture e një mënyre se qeverisë si ndërtuar, pra, dhe po edhe pjesë e lidhur direkt ka mbështetje, ka lidhjet njerëzore, lidhjet që kanë i kanë ardhur dhe mbështetjet që i kanë ardhur prej andej, kupto? Të cilat me humbjen e tyre e rrezikojnë si pushtet. Padyshim. Domthonë duhet parë dhe kjo. Është drejtë. Atëherë kalojmë në një moment që është si thua se ana tjetër e medaljes po e njëjtë. Folëm gjatë që dëshira e Zotit Rama ishte që fitonte Hillary Clinton e tjera e tjera. Jo pra, do të nuk vlen më. Po them gjë tjetër pra them. Po them gjë tjetër. Por ndërkohë ka 20 e ca vjet në Shqipëri që të dy kampet përgjojnë kush do fitojë, sepse mendojnë që votat e tyre janë votat të këtyre njerëzve. Për shembull, partia opozita është në një pozicion mersisht të kënaqur që ka fituar Trumpi me idenë që tani ne fituam. Dhe po kjo ndodh rëndom, në çdo parë zgjedhje. Mua disa herë ne vinim vitin parë, më kujtohet të shkonim që prisnim zgjedhjet në ambasadën amerikane dhe zëmërata për shembull që ra Clintoni dhe kaloi Bushi, ja. Do të thënë, e di çam kujton mua kjo ylli. Në qoftë se mban mend mitingjet e qendrestarëve të Sali Berishës në vitin 2000, dilin me ca parulla Berisha, Bush, Berlusconi. Erdhën dhe Berlusconi dhe Bushi në pushtet, socialistët në 2001-shin bën dhe batërdi me zgjedhje dhe ndejtën deri në 2005 në pushtet. Pra, është shumë qesharake kjo që ne kemi me Berlusconin. Dhe ne kemi Nano e kishte idhull me Bushin dhe me Berlusconin. Zoti, domethën Bushi po se ti thua tani mos vot. Edhe mua një histori. Të kujtohet shumë shkurt, po. Po. Në më thua edhe më gjatë. Jo, do e them shkurt. Në vitin 96, 20 vjet përpara, më e mend sa miqtë mi, se natko unë dhe Çili ishim punonin bashkë. Edhe Bushati. Vitet 96 ishte sa ajo të kohë. Po. Punonin bashkë. Edhe ishte një miku im me cilin rrim shpesh atë kohë. Tifoz shumë i madh i PS-s. Edhe mezi prisë të vitën PS-s janë pushtetë shkretë. E takoi një mëngjes, pas i takoja shpesh atë kohë, pa gjumë, i shpupurisur komplet, por shumë i gëzuar. Çka ke i thash? Do vim pushtet, thamë, po pse i thash? Sepse mbrëmta fitoi për herë të parë në Evropë një presidenti më i Poloni. Kasnjeski. Kasnjeski, mamën? Ua. Po.
Thash, po çfarë lidhje ka që fitoi një prezident i majt? E mamën 96. 10 i ka një asnjë në mamën. Ran të dhjetë. Ai tha fitoi në Poloni do vi kohë edhe në Shqipëri. Ai nuk i doli fjala, erdhëm fakt. Po se po shtoj do vi për të arsye. Një soj është dhe kjo. Po duhet të them që ndryshimi i qeverive në Francë, në Greqi, ku në Amerikë, në Rusi nuk është se kanë impakt madh në Shqipëri, po ta shohim në mënyrë mekanike. Pra ne kushdo që gëzohet që erdhi Trumpi dhe djatha i ka ditët më të shkurtra në opozitë, ka gabim. Edhe kushdo që mendon që humbi Hillary dhe e majta i ka ditët më të shkurtra apo i rilindja se s'ka të majtë, më të shkurtra në pushtetë, ka gabim. Problemi është tjetër në rastin ton. Duke marr ato që ndodhi në Greqi, duke marr ato që ndodhi në Angli me Brexit, duke marr votën me Trumpin, e Trumpit dje. Duke marr faktin që Evropa në përgjithësi është më e dobët se para 10 vjetësh, edhe është më shumë e dobët se para 20 vjetësh. Pra projekti evropian nuk është se po dështon, po ka një zbeje që i ngroh popujt si puna jon në periferitë e Evropës, pak më pak. Të them diçka. Dje një parantezë shkurtër. Dje njëkohësisht me zgjedhjet në Amerikë doli komisioneri evropian dhe tha: "Vendosëm të hapim në mënyrë të kurzuar negociatat me Shqipërinë." Unë jam i bindur që po të masim audiencën. Në 80% e shqiptarëve kishin mendën çfarë ndodhte në Amerikë dhe çfarë tha komisioneri për negociatat. Dini pse? E vërtetë. Se po zbehet dhe nuk bëri live. Ajo s'diskutohet ato. Ajo është inerci që të gjitha emisionet përfshin këtë. Nuk janë për negociatat. Po dhe më e rëndësishme është sinqerisht. Janë për Trumpin. Do të ishte kundërta. E di pse? Do të ishte kundërta. Po ne mund të shkojmë në Evropë kur të mund të prishet Evropa. Po ta mbaroj më të lutem. Me çfarë? Pse e bëra këtë parantezë? Për të thënë që ky kontekst pambotror nuk mund të rri panaprekur në shkuptim. Kjo do thotë që popujt kanë nevojë janë parë ndryshimi, ndoshta të madh, ndoshta të vogël, ndoshta më të keq, ndoshta më negativ. Nuk e di. Unë nuk e them dot, s'mund ta parashikoj. Po është vërtet që popujt janë para ndryshimit të madh. Pra Bashkimi Evropian para ndryshimit të madh. Amerika sapo e ka bërë është një panjohore madhe. Nuk kanë folur as sekond pro Trumpit. Të ndajmë pamje të ndryshme për gjithësi me atë. Mendoni, a? Po jemi para ndryshimit të madh që nuk e dim ku të na çojë. Dhe sigurisht kjo gjë në Shqipëri kjo gjë apo më gjerë. Në gjerë, po dhe në Shqipëri, pse? Ta them se në Shqipëri. A mund binte dot komunizmin që nuk do binte përpara në Rumani, në Bulgari, në lindje përgjithësi. Në fund bën Shqipëri. Nuk do binte as Shqipëri. A mund të rrëzohet ky regjim elitash korruptuara? Jo. Nëse nuk rrëzohet përpara në Europë, aty atë ditë do rrëzohet edhe në Shqipëri. Po kjo ditë po afrom pra. Ide e rrëzimit elitash. Dhe forcat. Forcat ksenofobe. Tu jemi. Nacionaliste. Ekstremiste. Të majta apo të djatha nuk ka rëndësi. Gjitha këto po e përshpejtojnë këtë ditë. Po përshpejtojnë ditën që një ndryshim elitash dhe cilësie qeverisje, i cili garanton, po nuk është e thënë morbur, që e djatha ekstreme, që tha Qiri për Trumpin, garanton më pak barazi. Nuk është e thënë. Popujt ka nevojë për më shumë barazi kulturore, arsimore. Po jo, fashizmi dhe fashizmi nacional-socializmi ishte? Nacional-socializmi. Po, mos harro. Nuk po shkoj atje. Sa po bëj një ndryshim i madh 2013 më burr, radikal me 1 milion vota. Ku bë? Në Shqipëri. Po pra. Por çfarë po na kthen tani? Jo nuk po. Ne po për çfarë po flasim ku po na kthen tek? Ndryshoj asgjë. Asgjë s'ka ndryshuar. Po ka ndryshuar. Sigurisht se na ka pyetur për partitë. Është kurrë apo tani po hyn po të shkëtuar. Jo po hyn. Jemi ke PD-ja. Po çfarë thon? Është pikërisht kjo që tha ky. Kjo që tha ky i provoj gjithë shqiptarëve që votuan kot për 1 milion vota. A di pse? Sepse votuan më mirë që ky që rotacion dhe jo ndryshim. Ja kam thënë privatisht. Zoti Rama i ndryshoi idetë 2013-s. Po unë po të shpëllave shumë, pra jep merru me partinë. Se pyetja ishte PD. Ke një madhje të posaçme në këtë pikë pamje. Mos ndoshta ky ardhja e Trumpit afron edhe opozitën në pushtet. Po se ti po ti do të thuash shqiptare po vjen PD-n pushtet për shkak të Trumpit. Nuk ndodh. Nuk ndodh kjo. Nuk ndodh. PD-ja dhe Rilindja, PD-ja dhe Rilindja janë tash perceptohet njësoj, si në Amerikë dhe majta e djathta ta thash në fillim. Antisistemi është shumë i ndyrë se sistemi. Sistemi ka probleme, po antisistemi është shumë i ndyrë. Si Blushi. Po, Sanders. Absolutisht. Më lër çeli se ka. Trump, jemi përballë ti ndryshim. Marine Le Pen. Ja, demokratët janë shumë të ndyrë se sistemi. Mos bësh zhurmë. Antisistemi është më i ndyrë se sistemi. Po nuk po konfirmoj zhurmë se kam një mendim kundër me Blushin, ka. Ju më dëpret gjithë, po unë s'ka lo. Jo, pas të rezikët e partive të reja. Unë vi nga eksperienca e parlamentit, Vatos. Kjo është reziku i partive të reja.
për të folur, kështu që unë jam i... Ja, okej. Okay. Atëre, çfarë desha të them? I ushtruar në këtë drejtim. Çfarë desha të them? Se the që ja nisoj. Ky është problem. Çfarë ndodhi në Amerikë, nëse do të marrin pak modelin? Nuk fitoja se majta se djatha dje. Kaq. Nuk do presmë. Po. Por kandidati i cilës parti Oblush? Po. Kandidati i cilës parti ishte Trumpi? Formalisht. Atëre, më duhet ta vazhdoj mendimin, po. Pra. Por megjithatë, ai nuk pranoi ta quaj veten Partia Republikane thoshte lëvizje, qumë të lëvizje të të vetë. Absolutisht. Je dakord? Po, jam dakord. Por ama mori votat e Republikanëve. Minutë të mbaroj, mos më lërë se unë qofse të flasë kështu, s'du të matë dërësh të fjali që kam. Atëhere, qarë mundet të ndodhi një posibilitet që i thonë, duke parë këtë skemë amerikane për të goditur pra Kastën, pse, se Partia Republikane, establishmenti i Partisë Republikane, e shkatroi Trumpi. Trumpi, me një njeri vetëm, shkatroi establishmentin e Partisë Republikane. Po, pse, se ishte i dobës, ishte pjesë e kastës. Apo jo? Dhe doli, doli pra në emër të elektoratit, jo për establishmentin, por në emër të Partisë Republikane. Qa nën kupton kjo, në qofë se ne do të kishim politikan, që ata... që kemi atje të këpëdëja, në këtë rastën, po marim, e? Po pëse hymë kështë? Po, ma lërë të mendoj. E vem lupën kemiza, alë qovë me elefantin njërë. Ore, ti s'po në kuptonë, duke si duke. Kuptonë. Partia Demokratike, në qovë se Partia Demokratike, u mbet, bënd një transformim, që sështë, dhe bashkohet me këtë lëvizje që këndryshon kastën, jo rolet, jo pozicionet, to? Jo fishin, që fishi i qilit, shkoj nga Rama të Lulzim Basha. Që fishi i qilit mos derdhe të ma. Miro, qili nuk ka të jetë të ndroj pikpamjes. Si pas me e se ka bërë. Unë s'kam duar asë pikpamjes. Ka shkuar ke qilit. Ka shkuar Rama ke qilit, jo qilit ke Rama. E keni ka bimju të gjithë. Fishi i qilit. Fishi i qilit. Rama ka shkuar pikpamjes. Ore, këto që a themo. Fishi i qilit. Fishi, burimi është. Në kujton do të pushtet, po shkove dhe qilit. Qa është? Tashi, ajo që desha them është që gjitha oligarkët që mledhin legan dhe e këtejtë si mledhin, kur e merë njëra, ja fusin fishin, dhe mërë Partia Demokratike futet fishi i energjis, pra parat, me i fjale, këtyre futen të PD-ja. Në momentin që i ikën aji, parat e këtyre dhe interesat e këtyre më lërë, futen të PD-ja, edhe vjedhin së bashku, të këtjetra. Tani, pra, që të vitë të kajo... që desha themon, në qofë se ti ke bërë një lëvizje, për shemë, që kërkon ndryshim në kësaj kaste, si që mund të mendoj unë, ndryshim në kësaj situate, i vetë muar e ketë vështirë. Në qofë se ti arrinë, s'po themon të futesh të PD-ja në këte raste, por në qofë se PD-ja ka aty figura njërën tjetër dhe do të kishte një hapi që të dalit, pranojmë një kandidat tjetër, se këtë është tesë që e kam thënë. E kam thënë unë njerë, një kandidat që s'ka lidhja asme Seli Berisha, asme Lulzim Basha. Do vendosim të jemi në Shqipëri se... Do vendosim jemi Shqipëri, dhe Shqipëri... Jo, të bëjmë debat për Shqipërin, do me thënë. Po, dhe Shqipëri... Dakord jam? Në qofë se lidhë... Po, më falë, ideja im është tu, që në qofë se ndronë sistemi gjithandej, dhe ndërtojt një sistem kundër oligarkis, për më shumë bërë që po fleti, ku kjo kasta këto media... Po, ndërrojt sistem politik? Sistemi, nuk kuptoj sistemi politik, se ti kuptoj... Se nuk të themë diktatur. Unë themë, sistemi ose... Nuk i dhjetë. Lidhja e gjithë atyre, sistemi, unë kuptoj... Lidhjet e medjave me oligarkin, me politikën, e gjithë mënyra se si funksionon pushtetit. Meganizmi i pushtetit, se si është ndërtuar. Në këtë kuptim, duhet që të... Sa për demokraci. E, po... Dhe sa të themë idenë, po se... Edhe një... Pra, në qofë se do të ndrojt sistemin Ben Blushi dhe jo personat, dhe në qofë se PD-ja do të ndrojt vërtet sistemin, do të ndërgjithsoj diku dhe jo personat, unë s'po hyta një në kalkulimet se qa do bëhet, ama mund të vi një moment që ti shef një pakënajsi të atil në populore sa që do bësht sa ndryshime që si që ndodhin Amerikë, kupton? Dhe mund të përdoret pra, duhet them, një parti që ka një histori, por një parti e transformuar që do bëjnë analizat sot ata që doli Trumpi, kupton? Se që kujton di? Se Partia Republikane nuk do t'i thresi mëndjes se ore që kemi bërë neve se na doli kjo në shkatrojt gjithë dhe pa tjetër do reformohet, do ndryshoj Amerika. Unë mendoj kështu. Dhe prandaj them që... Një minë në Shqipëri.
jemi në Shqipëri, në Shqipëri ça? Po, ça deshet Trumpi? Po. Ka ngjallur idenë që është gabuar pra. Jo, duhet të shkojnë djath. Është gabuar. Ore, tash këtu duhet të bëjmë marrëveshje fjalë çfarë majtas dhe djatha, se që t'jap një emërtimin që kanë këto tani. Që t'jap një përgjigje lidhur me atë. Pra PD-ja e shikon kështu që fitoi një djath, por në këtë rast fitoi edhe një që ishte që është kundërshtari atyre me cilëve ishte i lidhur Rama, kupton? Nuk mjafton kaq për të brohuritur për Trumpin, kupton? Sepse ato rreziqet mbeten, se PD-ja për shembull, PD-ja ka projekte evropiane, se dhe PD-ja si jeton dot pa Evropë. Fitoria e Trumpit është këmban njësoj si për PS-n, është këmban për të dy palët. Në këtë kuptim duhet ta shikojnë këmban për dy palët, edhe për të njohur problemet që kanë ngritë ndërtuar vet, po edhe për atë që thash, që çfarë do bëhet Shqipëria. Plus është dhe këmban praktike se gjithë ato para që kanë paguar për lobingje për 8 vjet që kanë qenë të adresuar me demokratët, i kanë shkuar dëm tani. Pra relativisht, sa si dihet asnjë. Është debati sa të mirë janë këta. Vetëm një sekond çik themi. Lutem, po. Sa të mirë se u futu këtë debati shqiptar për zgjedhjet në Amerikë. Që e parson e përjetova son parlament. Shi çfarë mirimi pati aty. Ku përmbroheshin palët Edi Rama sot ishin pozitë na di që mbroi, tha, po ç'keni me mua edhe ky Lul Basha ishte konvent e Clintonit. Pa. Tani mund ta thot njeriu këtë? E kupton, tha, unë isha në funeral, po i morë pjesë dhe ti. Domo kaq të mirë, sa tani bëjnë ngar kush ishte më shumë me humsin. Ky është debat shterp, ylli. Ky është debat totalisht shterp. Por ajo që ja vlen të debatohet. Por ndërkohë ka një debat tjetër. Është para çfarë të papritur është. Pra, është bota, Europa dhe Europa edhe ku jemi ne. Po ka një në Shqipëria. Ka një debat tjetër si rëdhimi. Më falni, ka një debat tjetër të rëndësishëm. Sa ishte debat themelor ai që hapi dyshi parë, që thatë që Trumpi në fakt mund të jetë vërtet. Trumpi mund ta inkurajojë, pavarësisht se nuk besoj se do të merret. Ti inkurajoj parcializimin e Europës. Zoti Blushi, do hyjmë në moment të rëndësishëm që nuk duhet. Ky është problem për ne. Ka gjëra sigurt, jo, jo. Është njësoj se dikush ti vër diellit një çarçaf, edhe ti nuk ngrohesh më pak. Do hyjmë në një moment që më duket interesant. Nuk dua të na ikë nga kjo bisedë. Energji asaj nga brenda. Mundet. Po, të mobilizohesh. Dëroj më shpikë më vllaj. Kjo është. Po prapë kjo ka më pak ngrohtësi do shpikë një furnell. Po, përpos këtij kemi edhe një debat tjetër që mendoj mund t'ia lëmë dhe ta diskutoni. Në qoftë se premtimet e fushatës, kredon e fushatës për një Amerikë më izolacioniste, Trumpi do arri t'ia imponoj një kongresi dhe një senati, pra do e kthejmë politikë zyrtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, këtu ne duhet i ngrejmë pyetjen vetes. Cili do jetë roli i diplomatëve, i ambasadës amerikane këtej tutje në vende si Shqipëria. Pra, një Amerikë më izolacioniste, a do jetë aq intruzive për kryeministrat tan, për klasën politike, për dhe në kuadrin e kësaj thot Bushati, për ta bërë më interesant bisedën, zbresim më konkretisht. Administrata që iku, mos më largo, zoti Blushi, mos më largo. Në kuadrin e administratës që iku, administratës së Barack Obamës, kjo do të arrimerte zonja Clinton, ne kemi disa procese të rëndësishme të nisura në Shqipëri, ku janë ndryrje të drejtë për drejta, ambasadori amerikan i Shtetit Bashkuara, është ideatori, sulmuesi, deri, dhe më thënë, njërës të rëndësishme të botës paras, të cilët financuan kandidatën Clinton e tjerë, kanë ideuar, si tu është, edhe reformat rëndësishme në Shqipëri. Për të cilat politika shqiptare nuk është se ka qenë dakord. Si që është reforma në drejtësi. Që do të jetë fati saj, që do të jetë fati i proceset e tjera që ka nisur të huajt në Shqipëri, në base së është fort për ty se i politikante nuk mund të diskutosh. Fare shkurt... Me reformën aty ishim. Fare shkurt publicitet dhe rikthehemi për pjesën përmbyllëse në cilën do ndalojmë në këtë pikë. Zoti Cili, jemi rikthyer. Jo për rrugën e tretë. Jo për rrugën e tretë fare, absolutisht. Ë? Së po flas fare për. Atëre për momentin ku do hyjmë. Patjetër. Reforma ndërtesë. Sinteza ime është çdo përpjekje antisistem, nga cilat opozit bëhet, nga opozitat më djathtas, më ekstremi djathtas, më majtas, është më ndyrë se sistemi. Sistemi ka
është më e pamoralshme, më e ndyrë dhe më e pasojë më të këqija. Është një sistem i ri, nuk është një kurrë, është një sistem i ri Orçel. Me gjithë defektet që ka sistemi, është shumë më mirë se sa antisistemi. Antisistemi është një sistem i ri. Antisistemi i majt ose i djathtë nga pozita ekstremiste është më i ndyrë. Të mos ndalemi, po patjetër do ketë impakt. Atëre. Do ketë impakt. Ne kemi parë që interesat e aleatëve tanë në raste të ndryshme nuk janë përputhur me interesat tona kombëtare. Përfshi këtu edhe në një rast me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, armët kimike. Zoti Lubojan. Por qeveria, pavarësisht interesit ton kombëtar, është rreshtuar në krah të aleatëve. Sot interesit e politikat e aleatit ton kryesor janë në pikpyetje. Siç e pam gjatë ditës së bisedës, ne nuk e dimë cilat do të jenë prioritetet e presidentës zotit Trump. Apo jo? Armët kimike. Atëre, në rast se ato shkojnë kundër interesave tona, a do të ketë sërish një qeveri të nënshtruar dhe në këtë kuadër pastaj kalojmë te reforma në drejtësi, e cila mund të ndodhë që të mbetet në mes. Sepse kjo nuk është një nismë politike shqiptare, është një kundërshtim përgjithsisht, ne jetojmë këtu dhe e dim, dhe nuk është më, besoj, sponsor i saj, George Soros që e ka në filozofinë e vetë, të shoqërisë hapur, që e bënda në Amerikë. Edhe në Amerikë ishte duke zgjedhur sherifët, ishte duke zgjedhur sherifët dhe prokurorët e lokalë. Dhe reformën drejtësi, duke shkuar drejt reformës drejtësi. Pra, hyjmë në këtë moment. Zoti Lubojan. E para gjë që duhet të them është që ajo digniteti, sovraniteti e gjitha këto duhet të ishin pjesë që s'janë bërë. Pra, ashtu si shtrohet i pyetjen thotë ç'do bëjmë nëse na iku Amerika, po sikur na iku ose ndroi prioritetet Amerika. Ndërkohë që ky është një problem që ne duhet ta kishim, domthonë nuk ka shtet në Europë dhe në Ballkan do thoja unë, ku varësia e politikanëve të jetë kaq e madhe ndaj çfarë thot ambasadori amerikan. Dhe kjo është dobësia e politikës tonë, pra, pikërisht sepse e kërkon legitimitetin atje dhe nuk e kërkon legitimitetin në popull. Kjo duhet ndryshoj në thelbin e vet, si qasje. Në konkretisht çfarë mund ndodhi në këtë rast? E para unë do të them këtë që Amerika gjithmonë ka parë interesat e veta. Bile edhe kur ka ndërhyrë në Kosovë, nuk është aqë thjesht që vetëm drejtët e njeriu ndërhyrja në Kosovë. Dje dhe s'dje nëse ka hyrë në Kosovë egzaksisht, po një nga idet që është më sunduse është sepse ishte dhe një provë për eksistencën e NATO-s në atë kohë, sepse bëheshin politikat që NATO mund të ndërhynte edhe në vënde përtej kombeve të bashkura, sepse ishte në atë kohë gjërat herë ishte Rusia që nuk lejonte. Pra ishte edhe ishte një formë ku NATO ja u legjitimua për të hyrë në mënyrë të njëanshme, për shembull, si dhe pengimi i Rusisë në Ballkan. Pra, ishte kohë kur Rusia ishte shumë e dobët, në atë kohë u bë lider i vetëm u bë domthonë unilaterale e famshme bota, siç thuaj në atë kohë, dhe tash po kthehet te multilateralizmi përsëri dhe nuk dim se ç'do bëj ky Trumpi në aspekt me këtë. Po besoj se edhe ky do jetë ke multilateralizmi, sepse do të përqendrohet më shumë te Amerika sesa tek problemet e botës. Në këtë rast kuptohet që do të kesh më pak ndërhyrje, më pak ndihmë ndoshta, më pak asistencë, por mos harrojmë se në fund fare mund disa nga këto reforma që janë bërë, për shembull në rritje me ambasadorin amerikan, kanë qenë këto mbështetjet që janë dhënë qeverisë jo për hesap të reformës, për mendimin tim, reforma në drejtësi, po për hesap të muhaxhedinëve, domethënë shërbime që i bën të qeveria, armët kimike ishin anti-shqiptare. Përmërsisht se tha Amerika, apo jo. Ne u ngritëm, po ishin anti-interesë shqiptare. Se çai ndodhi Italia si gjë është përbëu. Pro armë kimike, Italia nuk është përbërë se kjo është përbërë. Kjo tjetër, kjo industrisë për industrinë e përpunimit, jo për mbetje. Kjo është një gënjeshtër e madhe sepse Italia i çoi i shkoi në një port dhe ato janë azhësuar në detin mes dhe nuk janë çuar në Itali. Po s'ka rëndsi, kjo është një gënjeshtër e madhe që Italia i futi ato. Edhe ne në një port i azhësonin. Ne nuk ndonjë një rast për çili mos e zvoglo gjën. Domethënë, unë mendoj që fakti që asnjë shtet i Evropës sot nuk pranon muaxhedin, 3000 muaxhedin, as Rumania, asnjë i pranojnë vetëm ne, nuk tregon që ne jemi kaq të mirë dhe kaq po jemi më të varur diçka nga... si çirak të NATO-s, do bëjmë ne apo jo në i punë.
Tani sa një edhe dikush do ta bëj Çiraklëkun. Shikon, ne kemi treguar Çiraklëkun, ne edhe Fatos Nano tha i pari ishte gati të çonte ushtrin në Irak para se të shkonin në amerikanët për të bërë Çiraklëkun e amerikanëve. Në këtë aspekt, ai bëri pra, zgjerim të frontit evropian, është mirë bëri. O çil, mos bësh zhurmës, lutem. Më lër ti mëroj, pastaj thua një. Unë mendoj pra që në dinjitetin e shtetit tonë, e politikës tonë, ministri ke votuar atë. Duhet të jetë po, Lëvonjën. Në dinjitetin e politikës tonë, po jo thjesht për dinjitet, po edhe për mbrojtur interesat tona, ne duhet çlirohemi nga këto. Edhe reforma drejtësi po na dështoi. Ne kemi nevojë për reformë drejtësi, zotëri, se duam drejtësi. Jo që të na bëjë Amerika një formë drejtësie. Po vetë se bëjmë dot. Dhe aq më keq kur ta bëjnë ata dhe ti caktojnë ata, unë kam thënë dhe jam kundra, dhe aq më keq kjo kur përdoret ajo drejtësia pastaj nga personi i cili është i lidhur me ata për të bërë pastrim edhe në mënyrë selektive drejtësie selektive siç ishte rreziku i madh reformë drejtësi. Kështu që nuk mendoj fare që ajo drejtësia do të kishte sukses. Por është i vërtetë ky lajmi që Unioni i Gjyqtarëve kishte përshëndetur fitoren e Trumpit? Se unë se kam vërtetë. Se ku? Duket si bashalet. Unë nuk e kam vërtetë. Zoti Rakipi, pa tjetër. Lutem. Dëgjoj. Unë jam pa interesa këtu. Besoj se thelbi i debatit është sa mund ndryshoj zjedhjet në Amerikë rolin e Amerikës në raport me botën. Se ne nuk kemi shtet brenda Amerikës. Jo vetëm reformën drejtësi po ta bëjnë amerikanët. Po prishin si model për botën. U kam një pyetje. Ore reformën po ta bëjnë amerikanët. Ta mbaroj pra, kam një pyetje për ju. A besoni ju se Amerika ka luksin dhe arsyen të shkëmbej fuqinë e vet? Kush fuqia e Amerikës? Armë bërthamore kanë dhe shtetet tjera. Ushtri 1 miliard e gjysmë është Kina. Bankat, e dikush është monopoli Amerikës? Po. Demokracia. Është sistemi pra, është sistemi. Po, dhe këtë bën Amerika në botë. Por në ditë e sotme, po jo po më vjen keq. Po ta mbaroj. Në ditë e sotme, analistët më të rëndësishëm. Prandaj quhet jo politikës amerikane. Po mund ta mbaroj. Shpjegojnë që pa Trumpin, para Trumpit ka filluar tërheqja e amerikanëve. Po mund ta mbaroj. Sepse s'kan para që të zgjidhin gjithë problemet. Prandaj quhet një fuqi morale. Prandaj quhet një fuqi morale, relativisht. Ka para Amerika që ti bën. Po le ta mbaroj më. Ka po të rriqet Amerika. Dhe e thonë studiusit më të rëndësishëm tyre. A mund të mbaroj? Në raport me... Për cilë demokracinë dhe shkatroj Irak. Nuk e justifikoj gjithë shka që ka bërë. Nuk e justifikoj gjithë shka që ka bërë. Quhet relativisht një fuqi morale më e madhe se fuqit ka njohur njerëzimi për para. Më para, pa tjetër. Më para, më e madhe se perandërija otomane. Më morale se Rusia, se Kina, se bashkimi sovjetik. Kjo është bota më e mirë, që bota që ka bërë Amerika është bota më e mirë sot. Po se mbron demokracinë pra, mbron demokracinë. Për këtë arsye, pamërësisht se kush vjen presidenti i Amerikës, ky është debati jonë, gjandari më i mirë. Nuk do të cënoj demokracinë, pra si vlerë. Dhe kjo do të thotë që Amerika është akoma e domosdoshme për të ndjekur nëpër botë satrapër, psikopat, aventurier, apo lloj-lloj njerëzish që kanë marrë peng fate, njerëzish me nga 50 vjet siç ta ndodhi ne. Siç ta ndodhi ne? Dori njëri na mori 50 vjet. Po në këtë aspekt Trump. Apo siç ndodhi, apo siç po i ndodh Koranëve të jugut. Në këtë aspekt Amerika nuk e shkëmben këtë gjë. Dhe nuk besoj të e shkëmbej për të nacionuar ne. Përkundrazi. Nëse e përsos rolin e vet si fuqi morale dhe relativisht mbrojtës e demokracisë, kjo është mirë për të gjithë ne. Se çka nga çfarë vuajnë, Fatos? Që her pas here riciklohen psikopatët në pushtet në Shqipëri. Bashkohen të gjithë analistët. Riciklohen. Që të tërë pa Amerikën, pa Amerikën zuar me fitoren e Trumpit. Jo, Putin i parë. Putin i parë. Sepse ka ardhur ideja që jo, ka ardhur ideja do na ngatmoj, do na ngatmoj. Me që fole për demokraci. Jo, ka ardhur ideja që demokracia është në krizë dhe për të dalë nga sistemi. Nuk është në krizë demokracia. Jo, nuk është krizë demokracia, është në krizë raporti tregut me shoqërinë. Nuk është demokracia në krizë. Demokracia është akoma e fundmje dhe i vetmi investim njerëzor që mund të gjej ekuilibër mes tregut dhe edhe shoqërisë. Pse jemi në krizë sot? Sepse tregu dominon. Jemi treg, nuk kemi shoqëri tregu. Po pra kanë poshtë shoqërinë. Rregullat. Tregu ka nështruar shoqërinë. Tha Bushari që parë dhe kishte drejt. Për raportin e pabarazisë të Amerikës sot, fal. E di kush raporti i pabarazisë në Shqipëri? Është më i theksuar se aq. Po diet. Është 5%. Kanë më shumë pasuri se 95%. Në qëse kjo vazhdon, pa dyshim ne po do shkojmë në qeverit, jo vetëm shumë polarizuar, po do dalë dikush. Do dalë dikush.
që në mungesë të mungesë të reagimit ton, që nuk e kemi shumë të fortë për arsye historike. Në mungesë të një xhandarje qyriçili, pa të një mbrojtësi të demokracisë në botë që është Amerika. Në një rajon shumë komplikuar, mund të dalë një psikopat populist, nuk ka fjalë fare për të që është, s'ka nevojë ta mbrojë, por mund të dalë një tjetër nesër, i cili na merr peng me populizëm, duke kapur tregun, duke kapur oligarkinë, pra sa keq fitoi Trump. Mund ta mban peng 20-30 vjet. E kemi provuar këtë. Pra fati i madh, un kam shumë pikpyetje për mënyrën se si Amerika ka ushtruar rolin e vet në botë për 20-30 vitet e fundit. Po prap mbetet e vetmja fuqi morale që mund na mbaj ne në kushtet demokracie relative, qoftë dhe relative, apo jo, që absolute se kemi. Kjo është ajo që shoh. Prandaj mendoj, dhe prandaj thash fillim janë kundër, që del një lobist i smur në Shqipëri dhe thot, ky është kërcënim. Për çfarë është kërcënim? Për demokracinë? Jo. Nëse Trumpi nuk është kërcënim për demokracinë, atëherë nuk mund të jetë kërcënim për ne. Jam i bindur për këtë. Do të them dhe gjë shkurt për raport me Rusin. Po, raport me Rusin. Ne nuk e dim çfarë raport është me Rusin do ket. Konkluzioni për Donald Trumpin është kërcënim blush. Megjithatë po them diçka. Po them diçka. Si kjo... kampioni në lëvizje populiste që vendos me fshes që të kujton pak fashizmin atë. Po nuk besoj se do ketë fshi. Ky është ndryshuar. A mundet Amerika të bjerë aty? Pak i mori. Për këtë i mori. Po mendoni që mund të shkojë drejt fashizmit në Amerikë? Po faktin që u bën në Londër. Nuk e mendoj. Por e njëjta gjë është Brexit. Do të Brexit nuk shkojnë trupat. Brexit nuk shkojnë në nuk shkojnë në autoritarizëm në Angli. U shkëput. U shkëput një shoqëri, u shkëput. Nuk u bë më autoritariste, më pak liberale, më e dhunshme, absolutisht. Nuk mora një përgjigje për shëndetin e reformës së drejtësi. Si do jetë? Shëndetin e mëtej. Po, rrezikon ylli, ta jepë reformën e drejtësi. Po, dhe në rrezikon. Jeni të katërt këtë mendimi. Jo, jo, unë kam pak më zgjeruar se kaq me një fjali. Po. Në parim impakti i politikës rreth jashtme të presidentit të ri amerikan do të ka shumë potencialisht, ka shumë mundësi që të ndodhe edhe në vende si ne. Nga jenë gjëra duken shumë të larkëta, apo janë shumë të afërta. Sepse do ketë një politikë tjetër për Ballkanin, në gjykimin tim, do ketë një lëshim më të madh ndaj Rusisë në Ballkan, dhe gjëra të kësaj natyre nuk janë parashikuara, apo janë shumë probabël. Pse? Jo si qëllimi drejt për drejt të bëj këtë ose të mos bëj këtë, po si frymë përgjithshme, do merremi më shumë me punën tonë, le të bëjnë let funksionojnë sistemet. Fatkeqësisht, edhe kjo ishte është konkluzioni jonë 100 e ca vjeçar. Ne jemi shumë varur nga sistemet gjeopolitike, por nuk i vlerësojmë. Ose bijem në konspiracion, në budallëk, ose bijem në mosvlerësim. Jemi absolutisht varur nga sistemi i marrëdhënieve ndërkombëtare. Në qoftë se diçka do të ndryshoj me raportin e presidentit Trump me Evropën dhe me rajonet e tilla, diçka do të ndryshoj me sigurinë në Shqipëri. Zotë Mushati, Zotë Bonja. Unë them që nuk ka në një efekt imediat për atë logjikën e thjesht, sepse tronditjet në qendër të perandorisë duan shumë kohë që të reflektohen në skajet e saj. Kjo është e para. Por pastaj, po të shkojmë pak më tej, dhe të shojmë që ata që nuk e duan reformën në drejtësi, nuk po i dalin asaj balas, po hynë në procesin e shtyrjes dhe të zvarritjes, pra në qovë se ajo arrin zvarrijet me ndryshimet në gjykatën kushtetuese, me kalimin e ligje atje, me çuarjen në Venecia, pra shkon për tej e pa miratuar si paket, për tej zgjedhjeve të verës 2017, atë reflekset mund të jenë më të mëdha gjithmonë, nisur nga prezuposti, që presidenti Trump do arriti imponoj senatit dhe kongresit politikën e ti më të tërheqjes së Amerikës brënda kontinentit staj dhe jo për te Atlantik. Presidentit. Ka gjithmonë është çështje fryme. Po kërkoni që sistemi të rezistojë Trumpit, nuk është i pafuqishëm. Unë mendoj që fatkeqësisht do ndodhë. Nuk janë ata që janë entuziast që reforma drejtësisë do na shpëtojë. Bëj u sjell ligjin që e quajnë të dekriminalizimit, se s'më pëlqen kjo fjalë, po të heqjen e kriminalëve nga parlamenti, që u bë ligj, po as nuk është aplikuar, kriminalët i ke gjithandej. E njëjta gjë mund ndodh edhe me
një tashtu quajtur reformë drejtësi në letër. Ajo që mendoj se është më problematike, por duhet parë edhe aspekti tjetër, është direkt prezenca, mos harroni se Shqipëria ka pasur disa situata ku në vitin 98 Sali Berisha pushtoi qeverinë, apo ndërtesën e qeverisë, televizionin dhe ka qenë ndërhyrja ndërkombëtare që kanë thënë që nuk njohim një qeveri të dalë kështu, që u tërhoqën për shembull. Siç ka ndodhur dhe prirjet tona autoritare i kemi shumë të forta, i kemi shumë të forta. Dhe tani prandaj them se me Trumpin, edhe pse duket sikur Trumpi është nuk është garanti i demokracisë, me prirjet autoritare me Trumpin mund të rriten. Kështu që ne duhet i kërkojmë forcat tona brenda vetes, të ndërtojmë demokracinë vetë, të luftojmë vetë, se ka këtë të mirë kjo çështje që nga një anë duke të lënë me këmbët të tua, ana pozitive e kësaj, duke të lënë të ecësh me këmbët të tua, fillon e mëson. Shkasim autoritarizmin. Ne mund shkasim, por ndoshta kemi marrë aq mësim sa dhe mund të forcohemi. Sepse nëse do na garantoj demokracinë ambasadori amerikan, atëherë kjo s'është demokraci. Në orët asnjë vend nuk e siguron së brendshmi ekuilibrin pa një sistem të marrëdhënies. Jo, kisha vende të vogla sa duash, ikë po Zvicër çfarë? Ko ka provuar që demokracia, po pse çfarë vende? Është kompromis ndërkombëtar i vetë. Çfarë? Kur i gjeopolitikës? Demokracia ka qenë izoluar gjithkohë kulmi kulmi. Ka qenë pas sistemi gjeopolitik. Ka qenë perandorinë romane. Po njeriu po nuk filloi të ecë vetës, ka kuptim. Në këtë botë ku nuk importohet, eksportohet. Eksportohet. Kjo është, nuk më të thosh në absolute. Ne jemi të varur nga perandorit. Demokraci në Irak, si pas te? Do njëherë dështon, por... Dikur po, tani jo, po mas 10 vjetës dojë demokrati. Amerika shkoj në Irak për të eksportuar. Po pse me këtë çmim do të eksportoj unë? Nuk jam dakor, po për fjasë parim. Për fjasë parim, jo linjën e mesme. Po fjasë për Irak. E gjithë bota, edhe i Siria, janë, kanë qenë më mirë me diktaturat, se sa me këtë situatë që është. Pranvera arabe dhe... Libia tregoj nuk është aq e thjeshtë. Demokracia po të ndërtuar brenda mendim ndoshta nganjëherë, por ke dhe këtë drejtë. Demokracia është popullitar, pushteti i popullit tënd, jo pushteti i ambasadorit amerikan. Po të marrin fjalën si fjalë. Demokracia është diçka e importueshme, pra e lëvizshme. Atëre, si kulturë, po si kulturë, si parim. Të mbetemi një problem lokal të rëndësishëm, se folëm për reformën drejtësi, po ajo u ideua. Ku do jetë Kina demokratike çfarë do bëj? Blush, lutem. U ideua nga Amerika. Po në qendër të saj ishte do vendosja ambasadori kinez. Multimiliarderi në qendër të reformës së në Shqipëri. Mund të them dy fjalë. Ishte multimiliarderi George Soros. Po, mund të them. Një minutë, për të shtuar një detaj unë, për të arritur pyetjen, të zmarrur. Në orët e vona të natës, zgjedhjet, natën e zgjedhjeve, për televizionin ku ne jemi tani, për News 24, Shannon Burns, një këshilltar i presidentit Trump, tani presidenti Trump, është shprehur se pas shpallës së rezultatit se korrupsioni e shprehur në mënyrë si thua se eksplicite për këtë problem vatos. Dhe ka thënë korrupsioni Soros në Shqipëri do të marrë fund. Pra një njeri i stafit të afërt të këtij presidenti që erdhi. Po kush e vërtetoi? Foli vetë ai. Them diçka. Jo që është vërtet i stafit. Po Shannon Burns ishte aty më me Trumpin dhe e pash unë të gjithë skenë kur e pyeti gazetarin. E pash këtë të gjithë. E pili ku? Te kampi i... A, në New York. Te kampi, te bled, te zyrat qëndrore. Kështjotari Trumpit meret me që bënë Soros i Shqipëri nuk më... Po tani televizionin News 24 nuk ishte asin interes. O, Juli, a mund të them diçka? Këta pyeste, ata hynë vetë për këti qëllim. Juli. Êshtë pyetur atëhere ky, ose është njeri që ka djeni, apo... Mëse shumë të hynë vetë. Më duket pak e pa besushme, po është pare gjykim. Unë e kam parë drejtë për drejtë. Po si, e dhatë juve, apo e dha, kush e dha? E dhatë juve? Po pra. Po se keni marrë ju? Kjo e botoj. Jo, lajnë është botuar, po nuk di sa i afer të është ta me Trumpi. Medjet e tjera më duke se përnjështruan. Unë nuk e nuk kam fiksuar. Më falë, kush e përnjështruar? Nuk kam fiksuar. Po jo, pra e di unë që se ka përnjështruar e s'kush. Pra është lajmë i vërtet. Kam dalë në për studiot e tjera dhe kanë thënë, e mua i ishte njëri atje. Shdo me thënë, a i tha, unë jam filani, Shannon Burns, këshiltar i prezidentit Trump. Po, mi, mund të flasim. Po, folë.
E para të përpunën e Sorosit, duhet të them dy fjalë. Kjo është hap një legjendë urbane në Tiranë që ka i komplot të Sorosit kundër Shqipërisë. Ja. Ose për të mbështetur disa shqiptar kundër disa shqiptarëve të tjerë. Jo, këta mos e kanë disa forca politike, po nuk është vërtet. Unë as e besoj fare këtë gjë. Nuk e besoj. Paranoesh, paranoesh. Unë se besoj. Paranoesh. Është paranoja ngritur Gjen... në mënyrë idioteske. Jo, nuk po flasim për teoria konspirative blush, po jam. Edhe nga ca, edhe nga i. Po flasim që reformën drejtësi. Të them. Është ideuar nga Fondacioni Soros. Po mund të jetë, mund të jetë, nuk e kundërshtoj. Jo mund, po ne ke prova për këtë punë. Po mund të jetë, nuk po të kundërshtoj. Po. Po unë nuk mendoj që reforma drejtësi është komplot kundër Shqipërisë. Kush tha më? Po më thua ti po. Po është ideuar për Po ti tani. Po mund të ideuar, edhe nëse është ideuar, nuk është komplot. Të bëj them. Jo, mund të jetë, nëse është një reformë. Po blush, nëse është një reformë. Tashi me po bëj lidhje me këtë. Po me njëri që ka votuar. Po. Mirë, në rregull. Unë s'kam votuar si komplot. Në qoftë se koha e provosit tim, doja u Në më fal, unë shtroj pyetjen. Unë në qoftë se është një reformë që të marrë drejtësinë në dorë Edi Rama për të pastruar kundërshtarët e tij, a mund të jetë e dëmshme për Shqipërinë? Fatos, pavarësisht nga reforma. Ha? Pavarësisht nga reforma. Ajo që kishim dje. Ta ajo do kemi nesër, është e sigurt që në një vend si Shqipëria, kryeministri apo qeveria do kanë gjithmonë një kontroll relativ më të fortë. Shumë akses, por nuk do të kemi drejtësinë për arsye që ne ja njohim këtë vendi. Është një vend i vogël, presioni gjithmonë i madh dhe unë dyshoj se megjithëse i hapi domosdoshëm reforma drejtësi, e ka të pamundur të ndrojë në krye të 5 viteve totalisht kastën magistratëve shqiptar se s'ke ku i gjen. Mundi përmirësoj, mundi vënë pozita verifikimi dhe kontrolli, por nuk mundi ndryshoj. A mund ndryshojmë ne për i ditë? Me çfarë do të vetingu? Çini mos jetë, ne mos jemi, ti mos jesh, është e pamundur apo? Brez. Jo, në vitin 91, ne kishte veting. Ne mund të kthejmë kamp edhe të bëhemi të gjithë me më të fortin, nëse hiqen hiqen partinë. Nuk do ndryshojmë, nuk do hiqim. Cili është faji Sorosit? Pra po them tani vim te Sorosi. Sorosi, Sorosi është po themi që është vizatuar si një gogol që ha blush mos e ço bisedën çështje do flasi për Sorosin tani jo nuk pyeti pra më pyeti jo unë besoj këtë gjë unë thash sepse më bëri si u ulën poshtë një më fal dikë që foli se ka kundërshtuar askush vin ka qytetari i tij vin ka tham nuk e di më është këshilltar apo jo vin ka i për të bërë një kredenciale ai mund t'i ketë thënë gjithë ato gjëra po që një këshilltar ditën këtu ka një luhet pa zgjedhje Amerikës të ka dalë ora 9 këtë deklaratë të merret me Sorosin mund të jetë vërtet nuk e di televizion lokal në Tiranë më duket tropo. Por te fundit kemi dhe vërtet, po nëse të them diçka, nëse Shqipëria, Shqipëria para 3000 vjetësh e di që ka pasur një betejë mes Cezarit dhe Pompejit. Po. Në territorin tonë. Po, në territorin tonë. Territorin e perandorisë romake blush mos ta ngatroj historinë tani. Në Shqipërinë që kemi sot, tani nëse George Soros dhe Donald Trumpin për inatet e tyre kanë vendosur përdorin territorin tonë. Sa do të ndodhë? Unë këtë e përjashtoj. Pra të vinë zihen Shqipëri për hakmarrjet e vogla që mund të kenë pasur në të shkuarën, më sa duket kanë i parë rivaliteti. E përjashtoj të gjë. Që të vit Trumpi me Sorosin dhe të bëjnë duel në territorin tonë. Na zihen në stadium. Po pra, na zihen për arenë. Jo, jo, shiko. Po pra, apo jo çik. Çështja është kështu. Je dakord me mua? Është një absurditet. Ajo, shiko. Çështja se ne jemi ditë sorojtë apo jo? Jemi vetë zyllit që kanë ftuar. Sa të vinë dy rinoceront ke pellgu jon, nuk i nxë. Po jo, ma blesh nuk është kështu. Me një pellë kaq i vogël ty ndyrë dy rinoceront. Nuk është kështu, nuk është. Ku është për tani? Në qoftë se jo, këtu është. Në qoftë se Soros e kthej në Gülen. Pra del Trumpi dhe e shpartallon në gjithë botën dhe thot kush pranon Sorosin si po merr Erdoganin me Gülen. Po po po. Hiqi shkollat, hiqi flamurët. Zonë po e përndjek në territoret e perandorisë. Po prit, prit. Atë është më shqetësuar. Çka vërtet do të thotë më prit se nuk është kështu. Nuk kesh drejtë. Drejtë. Po blush. Nuk është kështu. Po nuk është kështu. Zoti Blush ka punuar. Po na e theti mendim. Ora po na se jam unë dakord me atë. Tani më hoj atë mua. Ta dëgjojmë lutem. I mori Nikola si mora unë ylli. Po të kisha punë. Ti ke shumë interes. A mund të jam si komplet? Unë e ke shkruar ti. E ke shkruar ti. Zoti Rajon e ka shkruar po ti. Problemi është ky, problemi nuk është gjithë thjesht blush. Ka dy gjëra që e bën. Ai do të spallë si Sorosian, nuk jam as Trumpist, as Sorosian. Unë jam Sorosian. Unë nuk jam asnjëri as tjetri. Po lëmë nuk po merremi këtu tani me juve, po merrem me tërësi me probleme. Sorosi te drejtë që punë. Sorosi zotri njifet si një nga mbështetësit më të fortë të Clintonit. Po, në qoftë se e ke dëgjuar deklaratat e Trumpit, jo tani që u bë president, tani është shumë më paqësor. A e një nga gjërë thoshtë do ta pastroj
pastroj, thoshte, do ta pastroj korrupsionin. Nga lobizmi, nga lobizmi, nga gjithë këto që kanë ndërtuar një sistem, pra. Do vinë zi në Shqipëri. Po mira, më le ta mbaroj. Si Cezari me Pompei. O Blush. O Blush. Po fal për gjë, do gjëna tash. Ti s'ke interes për këtë pikë. Jo, e besoj dot. Më fal, ke një zakon të keq. Lëre ta mbaroj fjalin tjetri, pastaj thuaj, po jo në çdo fjalë që thotë ndërhyn. Po jo, jo, po pritet ta mbaroj un apo jo. Nuk kam, nuk kam ndërhyr. Tani ideja është këtu pra. Po. Që kjo dihet që Sorosi, si me fondacionin e ti, se këtu duhet bëjnë ndalim Sorosi dhe njerëzit e fondacionit Soros, në përgjithsi, kanë qenë mbështetës të Ramës me lidhjet e tyre, kupton? Dhe ka shkuar Rama ke Sorosi, jo, Sorosi ke Rama në një farë kuptimi më shumë, dhe ka një mbështetje pra, dhe kjo justifikon dhe shpjegon edhe këto që thatë ti më parë, pse shkoi ky ke CNN-i, pse shkoi. Pra është i gjithë ky sistemi ku shkoi ky dhe bënte pjesë ky. Në këtë kuptim, Sorosi, nëse do tash mendimin tim, qysh nga viti ku s'kam qenë unë, nëse do Çili, domethënë masi e morën socialistës, ndryshoi një gjë shumë themelore, që ishte fakti se Sorosi në vend që të ishte kundërpart si shoqëri civile i pushtetit, që i bën kritikë në pushtetit, u bë pjesë me pushtetin socialist për njëmi arsye se ishin dhe kundërberishës një pjesë nga ata dhe nuk ka luajtur rolin e shoqërisë civile që i bën kundërpart pushtetit, bile, Sorosi filloi të aplikoi politikat brain gain, të marrin tru për t'i sjell specialistët i Ramës kur ishte në bashki, pra në vend që Sorosi të sponsorizonte shoqërinë civile, të sponsorizonte një pjesë kohë kur solli Franin, mendimin kritike njërin tjetrën, solli një drejtorin. Po mirë, bën mua. Po fal. A pra? Po drejt. Pastaj janë kohë. Po pra. Pra, ora unë do të bëj Sorosi po na bën një dhe sot po prisë të marr naftë në Shqipëri, po çfarë pasuri kërkon këtu? I njerëj me 11 miliardë euro. Jo, unë jam dakord me të. Ajo që marr kushtet tona naftës, do të thotë po ka diçka. Po kush po thotë atë investim këtu? Ore, unë nuk them atë më fare. Ajo është budallëk ajo, ajo është ajo. Që pa jo se kush ai ishte profesor i djepit politik, të një lloj politike. Po çfarë kërkon Shqipëri? Ky njerëj ka që pasur. Krijon një klasë politike. Për çfarë? Ka kriju klasë politike po. Për çfarë? Për çfarë? Për të dhënë atë koncesione. Si ka dhënë asgjë? Ore, kastat e gjithë veten këtë. Është nxënës i kanë popullit. Kjo është e vërtetë. Bën mirë, kontribuojnë një pjesë parave atëherë, pra, kjo që ka gjejmë. Me shoqërinë e hapur ka arsyeuar një pjesë parave. Po jo, po kanë dhënë gjë vërtet për të. Ora, shikoj, shoqërinë civile do të thotë shoqërinë civile. Po e mbroj fare, po. Po shaka zhvilin, ti e di që ishte njëri që e ndori Sorosin, po fitonte Clintonin. Atëherë para se mos. Po nuk mbroj Sorosin, më intereson. Shtetjat që ka dhënë Sorosi. Mendoj që shpjegimet për fatalitetin ton dhe për çënimin e demokracisë tonë, jo zotëri, por që ky njeri jemi vetë për gjithë. Është një nga një nga organizatat më të fuqishme që ka ndikuar për mirë dhe për keq në politika dhe në vendosje elitash, kjo s'diskutohet. Po mundet më. Dhe në rastin ton, nëse do mendimin tim, ka shkatruar në vend që të bënte atë kundërpartin. Po pse Fatos Nanos i tha George Soros i friu në vesh, i tha merrja Edi Ramën nga Parisi? E njëjtë gjë është me Sakashvili në Gjorgji. Ishte pupili, po ishte pupili. Në kuptimin e nxënësit e Shevardnadze. Jemi në limite. Dhe un kam e sponsorizoi. I kishte ministrin e drejtësisë derisa ai u bë president. Po jo, mos. Kjo është vërtetë historike. Jemi në limite. Po Edi Rama kur e mori Nano, ishte njëri që kishte marrë, ishte njëri i lidhur me Sorosin. Na po. Asnjëse ishte çfarë ishte? Çfarë ishte një refugjat në Paris? Po jo, marr si çka këtu. Lidhje ka kjo me Trumpin? Pra, ta njerëz nuk kanë ndikuar se keni lidhje me Sorosin. Jo, mos e di. Unë ndjekur unë dy herë Sorosin. Jo, këtë do ta ndërtojmë si një temë, do ta ndërtojmë si temë vete. Do kemi një temë tjetër. Cili do jemi prapë këtu? Unë njoh vetëm unë njoh një monopol në të ardhur apo jo në shpenzime. Se Sorosi do të shpenzojë për është gjë shumë e mirë për pritur. Cili do jemi për një temë për këtë problem. Tani. E pra, nëse zëmë me Sorosin. Dy pyetje fare shkurt. Ti bëjmë histori. Fare shkurt, sepse jemi në limite. Orët e fundit kemi demonstrime të fuqishme anti-Trump ose në bregun perëndimor. Sidomos në bregun perëndimor. Ja dhe një kishë. Edhe një minutë. Në bregun ton perëndimor e kishë. Dhe ka dhe ide që Kalifornia, Çili. Morë pjesë në mitin anti-Trump. Ka lindur dhe ideja, blush, të lutem. Ta bëjmë. Ka dhe ide që Kalifornia. Ne do të morëm bashkë pjesë në këtë mitin. Ide për të shkëputur. Po. Nga shtetet e bashkuara. Ndërkohë nga Evropa kemi një mesazh nga Brexit. Pse jo? Ndërkohë kemi një mesazh nga shumë të qartë nga kancelaria Merkel, u konsiderua si vendosje disa kushteve për të bashkëpunuar. Është kancelaria
ndryshe nga udhëheqësit e tjerë që e përgëzuan Donald Trumpin. Kancelaria tha Gjermania dhe Amerika janë të lidhura nga vlerat që ndajnë një për demokracinë, lirinë, respektin ndaj ligjit dhe dinjitetin njerëzor, pavarësisht origjinës, ngjyrës së lëkurës, fesë, gjinisë, orientimit seksual apo bindjeve politike. Bazuar në këto vlera, i afroi presidentit të Shtetit të Bashkuara Donald Trump një bashkëpunim të ngushtë. Vetëm mbi këto vlera. Sepse këto vlera presidenti nuk ka shfaqur. Pra kemi këto momente dhe pyetja ime shkurt për të katër bashkëbisedusit është: bota që po jetojmë sot po ndryshon me ritme të shpejta dhe çuditërisht po trifojnë skenarët më të paparashikueshëm. Si mendoni, do të jetë ndryshimi i shpejtë? Jemi më shumë të rrezikuar apo nuk është se ka probleme? Po ta do futet në një cikël problematik autoritarist deri dhe konfliktual. Do ketë më pak paqe në krahasim me më shumë me fazën ku ishim. Po. Edhe fal Trump. Jo, vetëm Trump. Jo, mirë, edhe fal Trump. Unë e kam quajtur Trump dhe suksesin e Trumpit test i krizës së sistemit. Jo vetëm që u befasova dhe unë fakti që fitoj ai, sepse mendojnë që dhe aqë sa që ishte, që më kishte pas mbështetjet, fliste shumë për krizën e sistemit, po fakti që fitoj tregon që sistemi ishte shumë i kalbur, kishte shumë probleme, por nga ana tjetër mendoj që nuk është Trumpi zgjidhja e daljes nga kriza e sistemit. Mendoj që Trumpi mundet të dështoj dhe unë shpresoj në vënde ku ka demokraci, do të gjinden zgjidhje tjera më të mira, si që është Amerika. Zgjidhje, por kurse si nuk mendoj që do të duhet qëndrojmë atje ku ishim dhe do të qëndroj edhe Evropa edhe Shqipëria atje ku ishte, ajo nuk mund të kthehet më ajo botë, mund të bëhet më e keqe për më e mirë, ka teorinë, unë e tha Slavoj Žižeku që është i majt, e pyetën, i thanë, në qofë se do votosh ti, do votoje për Trumpin apo për Clintonin? Si, tha, Trump, tha. Për Trumpin, tha. Por? Pse, i tha. E disi për përgjish? Jo. Sepse rreziku i vërtet, tha, është Clintoni, tha, nuk është Trumpi. Me Trumpin mund të lëvizin gjërat, pra mund të gjindet zgjidhja, kupton ti, ndërsa Clintoni është stabiliteti, statu quoja që kishte lodhur njerëz, zvarritja. Në këtë kuptim, pra mund të bota do të kërkojë zgjidhje dhe atje ku ka demokraci do gjej zgjidhjen e mirë. Atje ku s'ka demokraci jemi në rrezik, si puna jonë. Them apo ka bushati, rrim. Ajo që ndodhi në Amerikë me Trumpin, për mua është fundi i një zinxhiri që i ka dhënë shenjat në Greqi, ka dhënë shenjat në Itali, ka dhënë shenjat në Spanjë. Pra, në Angli në i farmë në rëndë. Po, qëfar është kjo? Po që se e shojmë nga një perspektiv nga lartë. Si pas meje, kjo është vënje në loje vetë sistemit kapitalistë. E vetë sistemit kapitalist që pas vitit 90 ka ngelur si një sistem i vetëm pas një alternativë. Rënja e komunizmit, shëmbja e diktaturave komuniste e ka lënë kapitalizmin pa një pasqyrë ballafaqimi. Kjo ka bërë dhe ka rritur edhe lëvizjet nacionaliste, edhe lëvizjet e ekstremit majt, edhe lëvizjet islamike po të doni. Terrorizmi dhe lëvizjet islamike. Dilema që shtrojnë shumë veta që i bëjnë këtë pyetje për si do shkojë mbarësia e globit janë dy. Ose edhe një herë akoma, kapitalizmi do gjej fuqitë dhe forcat për të rikorrigjuar vetveten, gjë që i ka ndodhur dhe në të shkuarën, ose alternativa tjetër është krijimi i një sistemi alternativ. Jo më komunizmi diktatorial, autoritar e tjetër, po një gjë që ende bota ose mendjet më të përpunuara së smajtës janë në një laborator kërkimi se çfarë konturesh do t'i krijojnë. Blush? Jam absolutisht dakord edhe ajo që po mendoja kur fliste Fatosi dhe edhe Andi edhe Çili përpara është ajo që besoj unë, është që nisur nga këto që po ndodhin, përfshi dhe rastin e fundit në Amerikë dje, duket sikur bota apo demokracia perëndimore më saktë
është në një fazë të ndërmjetme. Për një fazë ndërmjetme do thosha unë mes diçka e që po kalbet e diçka e që do lindi. Ose më saktë mund ta thosha një demokracie të deleguar të popullit për çfarë po ankohen, të kenë më shumë të drejta për të vendosur për çfarë? Për të zbutur kapitalizmin. Për vendimarrjen. Për ta zbutur kapitalizmin. Po pra, për vendimarrjen. Po. Pra, mund të kalojmë nga një fazë demokracie të deleguar, jemi në një fazë demokracie të deleguar. Dhe kur flasim për elita të korruptuara, popullit ankohen se elitat e korruptuara vendosin në emër tyre. Dhe në interesat të një pakice. Dhe mund shkojmë drejt një demokracie më direkte. Ka shumë teori sot në botë që flasin për një demokraci direkte, cili në fillim e quajti gabim, se tha nuk kanë drejt turmat vendosin sipas variantit platonik. Apo Platoni, që thoshte që Platoni thoshte demokracia është një sistem në cilin të varfrit marrë vendime në emër të pasurve dhe kjo mund ta shtyjë demokracinë në kalbje. Në qoftë se mund të shtoj një moment, si më falni, ndërpreva për të se do ta. Jemi para sa po. E di si jo, po nuk po të kundërshtoj, po ta e di si është një nga propozimet që në qoftë se ti e ke zgjedhur siç kishit, si zgjodhëm ne Edi Ramën, ëh? Me këtë demokracinë direkte që është online në një moment caktuar ose një deputet X ose Y ti e heq trak nuk i lë të bëj gabime të 40 vjetë eksperimentale duket eksperimentale po demokracia direkte po vjen unë nuk e di dose çfarë faze në çfarë mund të jetë ajo gjë por demokracia direkte do të thotë që ti ke mundësi të zgjedhësh shumë më shpesh dhe të heqësh shumë më shpesh. Dhe në fakt nuk është një gjë për cilën kemi nevojë, apo bin që kemi nevojë. Si korrektohen qeveritë? Ka rreziket e veta pastaj. Ka, padyshim, po si korrektohen vendimet e Këshia? Duke i hequr ose duke mos i lejuar, ose duke i refuzuar. Ka një të mirë ardhe ekstremistëve në pushtet, ata po përdoren me të bota. Për këtë arsye, për ka përcyer nga demokracia kaq shumë e deleguar, që delegojnë disa drejta vetëm disa njerëzve. Pra, te demokraci më direkte, popujt po thresin. Bota thot blushi. Edhe nacionalist, edhe izolacionist, edhe terrorist. Bota përfundon blushi, mund të rikthehet një demokracie më direkte. Shumë e vjetër. Nuk e dim. Mund kesh ne jetojmë të zgjedhë dhe policin. Ne jetojmë të nderuar televizikues, të nderuar televizikues. Ne jetojmë në botën demokracia është edhe më rrezikshme dhe kaq dhe ndodhen këto gjëra. Të nderuar televizikues, në 60 në më shumë se 60 vitet e fundit, po do ket vetë rregullim. Të nderuar televizikues, të nderuar televizikues duhet të reagojë. Në më shumë të dobët. Ju lutem. Të nderuar televizikues, në më shumë se 60 vitet e fundit ne jetojmë në botën që bëri Amerika. Një botë që do është më e mira e krijuar në historinë e njerëzimit. Por vetë Amerika duket sikur nuk e pranon dhe aq shumë. Dy ditët e fundit nuk e pranon dhe aq shumë botën që krijoi vetë. Donald Trump. Presidenti Trump është presidenti askush nuk e parashikoi çfarë do ndodhte në Evropë. Nuk janë me asgjë që kemi parë deri sot në Shtetet e Bashkuara. Presidenti tjetër dhe Shqipëria. Si do të jetë bota nesër? A do ndryshojë ajo? Nuk e dim. Ky ishte emisioni ynë për mbrëmjen e sotme. Duke ju falendëruar, ju njoftoj se emisioni do të ritransmetohet të dielën në orën 13. Falenderoj. Të katër bashkëfaqësuesit e mi, edhe për kohën e zgjatur të këtij emisioni, dhe miru pafshim në emisionet e tjera.